mbushur me protestues ashtu siç raportuam edhe pak më parë. Në fakt një nga specifikat që kemi arritur të zbulojmë, mund të themi se protesta ende nuk ka nisur zyrtarisht, nëse do të quajmë nisjen e protestës fillimin e fjalimeve apo deklaratave që do të mbajnë qoftë protestuesit, qoftë përfaqësues të opozitës. Ashtu siç kemi raportuar dhe pak më parë, kjo protestë do të mbahet kryesisht nga të rinjt, pra do të jenë ata që nëpërmjet simbolikave do të protestojnë dhe ne kemi arritur të zbulojmë një prej simbolikave që do të përdoret gjatë kësaj proteste, janë pikërisht pankarta ku shkruhet vetëm ik. Në fakt, të rinjt ende nuk i kanë hapur pankartat, megjithatë pritet që me fillimin zyrtar, le të themi, të protestës, të filloj edhe tubimi i të rinjve përmes kësaj simbolike. Në fakt është vetëm njëra nga simbolikat që kemi arritur të zbulojmë nga protestuesit që gjenden tani më para sheshit përpara parlamentit, por duke pritur edhe zyrtar të opozitës apo përfaqësues të tjerë, sigurisht që protesta do të ketë edhe zhvillime të tjera. Mirë, Vera, faleminderit. Ndërkohë, në seancë parlamentare ka marrë fjalën tashmë kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Klemens Guri, teksa me interes do të pritet edhe diskutimin në rendite sa i përket shtyrjes së afatit për Komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore. Ka pasur lëvizje ditët e fundit, sidomos edhe propozimi i ish-ministrit, deputetit Partisë Socialiste Damian Gjiknuri, pikërisht për këtë çështje. Fiorella, në fakt me interes do të pritet, e theksuam edhe pak më herët, kjo çështje e renditës në parlament dhe po ashtu qasja e deputetëve të rinj, të atyre të cilët kanë pranuar tashmë mandatin deputetëve. Po, Klodi, Partia Socialiste ka kërkuar që të futet në rendite ndryshime që të bënë për Komisionin e Reformës Zgjedhore. Kujtojmë që dje Damian Gjiknuri ka lajmëruar që reforma zgjedhore do të shtyhet me 1 muaj deri në 5 maj, gjithashtu në vend të Blerina Gjylameti, e cila ka qenë në krye të Komisionit të Reformës së Zgjedhore, do të jetë zoti Damian Gjiknuri, ndërsa një tjetër detaj i cili Partia Socialiste ka vendosur është mos ta miratojë reformën zgjedhore pa opozitën që është jashtë Kuvendit, duke ndoshta edhe me një vëzhgues siç e kanë quajtur ata, të cilët do të ketë të njëjtat të drejta si bashkëkryetari i komisionit. Tashmë pak më parë u betua dhe deputetja më re e Kuvendit, Amra Barova, e cili pritet të shkojë numrin në 99, ndërsa 2 deputet më të rinj pritet të marrin mandatet në KQZ që më pas të vinë edhe në Kuvend. Ndërkohë një informacion tjetër është që javën e ardhshme pritet të mbërrijë në Tiranë Matthew Palmer, zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit, i cili do të vizitojë Tiranën, një vizitë rutinë që do zhvillohej në Ballkan. E qartë, faleminderit edhe një herë Fiorella. Ndërkohë ka lëvizje nga Partia Demokratike, të rinjtë e kësaj force politike, po ashtu edhe ish deputet tashmë do të zhvendosen aty ku do të mbahet protesta e radhës e opozitës. Ndoshta nuk dihet ende nëse do të ketë protestë tjetër, kjo varet në varësi të seancave parlamentare. 13 maj është protesta e radhës, 13 prilli. Ndërkohë, situata deri në këtë moment është e qetë, kemi parë edhe vizion, këtia dyshës. Në hyrje tek pedonalje për poshtu dhe për para parlamentit me disa simbolika që i përcollën kolegët në komunikimet e tyre të drejt për drejta. Ndërkohë, sjellim edhe një herë në vëmendje deklarata dhe kryeministrit Rama, i cili foli për një parlament normal një ditë më parë në kushtet e largimit të opozitës, duke theksuar se me deputetët e rinj do të arrijnë që të kalojnë ligje të cilat ishin të pamundur të kalonin në bashkëpunim me opozitën, e cila dogji mandatet vetëm rreth 1 muaj më parë. Mungon zoti Basha sot për shkak të një vizite zyrtare në Gjermani, gjithsesi asgjë nuk ka ndryshuar në qëndrimet e palëve politike për të zgjidhur ngërçin në vend, që tashmë është prezent prej më shumë se 1 muaj që për protestës së parë të opozitës të kësaj forme përpara parlamentit, por po ashtu edhe përpara kryeministrisë, me kërkesën e panegociueshme për qeveri tranzitore, kalimtare dhe pa kryeministër Ramën, me këtë fundit që deklaroi edhe dje gjatë takimeve që pati në Librazh, në Gramsh, në Vrenjas, se mandati që i dhanë shqiptarët në 2017 do ta çojë deri në fund, pra në 2021, duke paralajmëruar dhe po ashtu një proces normal për zgjedhjet vendore, por se sa normal mund të jetë pa praninë opozitës, kjo mbetet për tu parë, ka ende kohë që palët të gjenë nëse do ta bëjnë një gjë të tillë, gjuhën e përbashkët për të ulur në diskutime dhe për të dalë nga kjo krizë e thellë e paprecedent me opozitën jashtë parlamentit dhe me deputet të tjerë të cilët pranuan
pra të jenë pjesë e Parlamentit të Shqipërisë, duke quar së bashku me 2 emrat e tjerë që kanë quar edhe formularët dhe kriminalizimit Komisioni Qendror të Zgjedhjeve në 101 numrin e deputetëve. Mirë ndjekim pak momente dhe fjalën e Klemens Gurit, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Parlament. Konsistencën e vendimarrjes së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kjo është e lidhur me marrëveshjen politike të 18 majit 2017. Ku KQZ ishte në kushte specifike dhe në rrethana që nuk vareshin nga institucioni. Në rekomandim që Kuvendi i LKQZ-s për t'i kushtuar rëndësitë posaçëve të trajtimit, rregullimit apo plotësimit të akteve të çështjeve siç janë shitblerja e votës, korrupsionit në administratën zgjedhore, mashtrimi zgjedhor, abuzimet me burimet shtetërore dhe presioneve mbizgjesit dhe ato të lidhura me vendet e punës, më lejoni të them se kodi zgjedhor aktual ngarkon me përgjegjësi jo vetëm KQZ-n, por edhe njësor institucionesh tjera. Ligj zbatuese, duke përcaktuar rolin e tyre aktiv midis kompetencave ligjore të secilit prej tyre, kundër fenomeneve negative që cënojnë procesin zgjedhor. Për sa i përket trajtimit, rregullimit ose plotësimit me akte në kompetencë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, për çështjet e shitblerjes votës, korrupsionit të administratës zgjedhore, mashtrimit zgjedhor, abuzimit me burime shtetërore dhe presionet mbizgjesit, transparenca e financave të partive politike, shqetësime këto të ngritura edhe në raportin e OSB-Udirit, gjykoj se trajtimi adekuat dhe përfundimtar i përket reformës thellë dhe gjithëpërfshirëse zgjedhore. Natyrisht KQZ-ja në përmbushje të detyrave të saj, gjatë vitit që lan pas, ka organizuar veprimtari edukuese dhe trajnuese në 8 qarqe të vendit, me pjesëmarrjen e target grupeve të ndryshme si student, pedagog, mësues, maturant, antar të komunitetit rom, gra, punonjëse të bashkive, gazetarë e tjerë. Në këtë kontekst u hartuan dhe prodhuan 8 palosje për zgjedhësit dhe për komisionerët, me informacion të plot për llojet e veprave penale që cënojnë zgjedhjet e lira dhe sistemin demokratik zgjedhjeve dhe masën e dënimit për to. Gjatë vitit 2018, trupa dhe administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, me mbështetjen e pakushtzuar të NDI-it dhe të ambasadës britanike në Tiranë, ka punuar intensivisht me ekspertë ndërkombëtar për analizimin e gjithë aspekteve që kanë të bëjnë me financimin e partive, studimin e praktikave më të mira ndërkombëtare dhe identifikimin e metodologjive të cilat mund të përshtaten në vendin tonë. Është rekomandimi numër 3 i Kuvendit. Janë rishikuar të gjitha aktet dhe udhëzimet e miratuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe së shpejti do të miratohen akte dhe udhëzimet e reja, të cilat do zbatohen në zgjedhjet për organet e qeverisë vendore të 2019-s. Por gjykoj se kjo nuk është e mjaftueshme për përmbushjen e pritshmërive të publikut apo dhe të partnerëve ndërkombëtar, për të afruar transparencën e plotë të financimit të partive politike gjatë fushatave zgjedhore. Është i domosdoshëm harmonizimi i rregullave për financimin e fushatës dhe vullneti i partive politike për të afruar transparencë për financat e tyre. Më lejoni që në fjalën time sot të përgjigjem edhe për pyetjet e bëra ditët e fundit, lidhur me çështjen e lobimit subjektit Partia Demokratike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, referuar kodit zgjedhor dhe ligjit për partitë politike, mbikëqyr financimin e partive politike nëpërmjet auditimit ligjor dhe monitorimit të fushatës brenda territorit të vendit. KQZ brenda kuadrit ligjor verifikoi raportet financiare të partive politike, raportet e monitorimit dhe raportet e auditimit, dhe nxori shkelit e bëra nga partitë politike, duke përfshirë edhe Partinë Demokratike, gjatë fushatës dhe për këtë vendosi sanksione administrative. Sa i përket informacionit publik të bërë media në lidhje me shpenzime për konsulencë Partisë Demokratike me kompanitë huaja, administrata e KQZ-s me mbështetjen time si kryetar propozoi verifikim të thelluar për të siguruar një proces të rregullt ligjor, gjithmonë brenda mundësive ligjore të KQZ-s si një organ administrativ. Por paqartësia ligjore
për fillimin kryesisht të një shqyrtimi të thelluar nga ana e KQZ-s, asi në kundërshtime brenda anëtarëve të komisionit, dhe ky propozim nuk u pranua nga shumica anëtarëve të KQZ-s. Gjë që ja hoqi mundësinë komisionit të futej në proces hetimi administrativ. Kujtojmë se kodi zgjedhor dhe ligji për partitë politike nuk ka asnjë dispozit eksplicite e cila përcakton kompetencën e Komisionit Qendror Zgjedhjeve për hetim të thelluar dhe për më tepër transaksione të dyshuara jashtë vendit në lidhje me financimin e fushatave zgjedhore apo për shpyrtimin e ankesave në lidhje me financimin e tyre. Sipas legjislacionit në fuqi, KQZ-ja verifikon nëpërmjet raporteve financiare ndalimet e parashikuara nga kodi zgjedhor dhe i bën publike ato. Nga praktikat e vendeve të cilat kanë institucione të konsoliduara, por hetim në lidhje me financat e partive politike, rezulton se këto institucione kanë kompetenca dhe procedura të mirë përcaktuara në ligjet organike për verifikim apo hetim, si edhe burime njerëzore të konsiderueshme. KQZ nuk mund të ngrejë struktura të specializuara pa patur kompetenca ligjore të sakta për verifikimin e financimit fushatës dhe shqyrtimin e ankesave në lidhje me ta. Megjithatë, për të adresuar këto problematika dhe të tjera që u evidentuan gjatë gjetjeve dhe konkluzioneve të ekspertëve monitorues të fushatës zgjedhore në lidhje me financat e partive politike, por edhe në përmbushje të rekomandimeve të raporteve të OSBE-dirit për financat e partive politike. Në fillim të gushtit të vitit 2018, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ju drejtua Komisionit Posaçëm për reformën zgjedhore, duke propozuar një paket me rekomandime për të përmirësuar kornizën ligjore ekzistuese, për të fuqizuar rolin mbikëqyrës dhe ligjzbatues KQZ-s dhe për të rritur transparencën e të ardhurave dhe shpenzimeve të partive politike sipas praktikave më të mira ndërkombëtare. Në këtë paket, ndër tjera, KQZ-ja propozoi forcimin e kompetencave të mbikëqyrjes KQZ-s përmes trajtimit të qartë të ankesave, për të siguruar që KQZ-ja të ketë autoritetin e duhur për të përmbushur rolin mbikëqyrës dhe të zbatimit për të mos lënë hapësirë për dyshim ose interpretim. E kam thënë edhe më parë, dhe do të vijoj të them se korrupsioni në financim prodhon veç zgjedhjet korruptuara, ndërsa transparenca është antidoti i korrupsionit zgjedhor. Sa më shumë partitë do të pranojnë transparencën dhe llogaridhënien publike si standarde të domosdoshme zgjedhore, aq më i madh do jetë kontrolli i shoqërisë mbi ligshmërinë e fushatave. Aq më i vogël do jetë abuzimi dhe manipulimi i vullnetit të zgjedhësve. Aq më e pastër do të jetë konkurrenca politike, aq më të mira do të jenë zgjedhjet, aq më shpejt do rrënjoset kultura e re politike, perëndimore dhe demokratike. Si një nga çështjet më sfiduese të punës së Komisionit Qendror Zgjedhjeve, do të veçoja zbatimin e ligjit nr. 138 të 2015 për garantimin e integritetit personave që zgjidhen, emërohen ose ushtrojnë funksione publike. Nga fillimi i zbatimit të ligjit për dekriminalizimin deri në fund të vitit 2018, KQZ-ja ka trajtuar gjithsej 166 raste. Në vitin 2016 ka pasur 57 vendime, nga cilat 50 janë për verifikim të anëtarëve të këshillave bashkiake, 4 për deputet dhe 3 për kryetar bashkish. Në vitin 2017 janë marrë 82 vendime, nga cilët 40 për verifikim të deputetëve, 9 për kryetar bashkie dhe 33 për anëtar të këshillave bashkiake. Në vitin 2018, KQZ ka marrë 27 vendime, nga cilat 8 janë për verifikim të kategorisë deputet dhe 19 për anëtar të këshillave bashkiake. Gjatë zbatimit ligjit të dekriminalizimit, KQZ ka hasur problematika të ndryshme
në vendimarrjen e saj. Për shkak të parashikimeve jo të plota të situatave në ligjin 138 të 2015 apo vendimit të Kuvendit numër 17 të 2016. Madje, për shkak të kësaj mungese, janë vërejtur qasje të ndryshme në vendimarrjet e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, në raport edhe me institucionin e prokurorisë përgjithshme. Natyra e rasteve, të cilat kanë sjellë trajtime të ndryshme në vendimarrjet e KQZ-s, do të veçoja dy prej tyre. E para, mos parashikimi i transferimit të dosjeve, apo njësimi i procedurës verifikuese të kryera nga disa organe përgjegjëse për të njëjtin subjekt deklarues, për shkak të emërimit ose zgjidhjes së tij në disa funksione apo pozicione politike. Qëndrimet e ndryshme të mbajtura nga KQZ dhe prokuroria e përgjithshme në lidhje me trajtimin e rasteve, mos deklarimit veprave penale nga subjektet deklaruese që nuk përfshihen në sferën e ndalimeve të ligjit. E ndegu midis ligjit dhe vendimit Kuvendit në lidhje me rastet e mos deklarimit të veprave penale nga subjektet deklaruese që nuk përfshihen brenda sferës së ndalimeve dhe ose periudhës së ndalimit, ka sjellë qasje të ndryshme të zbatimit nga organet kompetente për verifikim, siç janë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo Prokuroria e Përgjithshme. Një tjetër çështje që meriton vëmendjen tonë maksimale është administrata zgjedhore. Zhvillimi i veprimtarive për trajnim edukim zgjedhor për gjatë vitit 2018 dëshmoi ka dishmërinë për bashkëpunim të institucioneve arsimore dhe të organizatave të shoqërisë civile. Por me keqardhje them se dëshmoi gjithashtu mungesën e shfaqjes të interesit nga partitë politike për të orientuar burimet njerëzore, potencialisht komisioner të nesër, për të trajnuar për administrim zgjedhor në periudhë jo zgjedhore. Ashtu siç edhe Kuvendi i Shqipërisë na la detyrë për vitin që kaloi, PQZ ka analizuar dhe shqyrtuar bazën e dhënave të administratës zgjedhore. Si dhe kemi përpunuar konkluzionet e trajtuar çështjen nga këndvështrimi historik i sjelljes politike të subjekteve zgjedhore gjatë proceseve zgjedhore. Vlen të theksohet fakti që partitë politike i sjellin me vonesë propozimet e tyre për komisioner dhe i ndryshojnë komisionerët në mënyrë të vazhdueshme. Kjo sjellje e partive politike ndikon në opinionin publik për pashmërinë edhe dyshime për pavarësinë e administratës zgjedhore. Cënon profesionalizmin e komisionerëve, cënon kolegialitetin e funksionimit të KZAZ-ve edhe për shkak të mosnjohjes procedurave nga anëtarët e patrajnuar. Cënon një trajtshmërinë e procesit, veçanërisht atë të numërimit votave, shkakton vonesa në nxjerrjen e tabelave të rezultatit e tjera fenomene si këto. Emërimet e komisionerëve të nivelit të tretë kanë parasysh komisionet të qendrave të votimit, po edhe grupet e numërimit votave. Në tejkalim të skajshëm të ligjit, cënon në rënd mirë administrimin e procesit zgjedhor, fakt i cili reflektohet edhe në raportet e OSBE-ut. Duke u vetë mjaftuar me eksperiencën zgjedhore, partitë politike dhe vetë kandidatët e propozuar prej tyre, për antarët KZAZ-ve, tregojnë sjellje neglizhente ndaj trajnimit të KQZ-s, duke cënuar skemën e trajnimit dhe profesionalizmin e komisioneve zonale të administrimit zgjedhor. Kjo sjellje e partive politike duhet marrë fund, pasi cënon në rënd administrimin e procesit zgjedhor. Partitë politike duhet të tregojnë përgjegjshmëri në respektimin e dispozitave të kodit zgjedhor dhe afateve të parashikuara prej tij. Ngritja e qendrës së trajnimeve pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për trajnimin dhe certifikimin e komisionerëve do të ishte mënyra më e mirë për të krijuar radhën e administratorëve të certifikuar zgjedhor. Një tjetër detyrë që Kuvendi i la Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ishte mbledhja e detyrimeve financiare që u kanë lindur subjekteve zgjedhore për shkak të vendimeve të dënimeve me gjop
për shkelje të detyrimeve të tyre ligjore. Janë mbledhur të gjitha detyrimet financiare që u kanë lindur subjekteve zgjedhore për shkak të vendimeve me gjobë, për shkelje të dispozitave ligjore, përveç një sanksione, i cili është duke ndjekur procedurat e parashikuara në nenin 511 të kodit të procedurës civile. Përsa i përket zbatimit të rekomandimit nr. 7 Kuvendit, lidhur me bashkëpunimin me drejtorinë e përgjithshme të gjendjes civile, për përmirësimin e regjistrave dhe sistemit adresave, nga ana e KQZ-s janë marrë masat për bashkëpunim me këtë strukturë, pavarësisht se ligji parashikon rol jo aktiv të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në këtë proces. Kërkesa e KQZ-s për bashkëpunim ka asur në indiferencën e drejtorisë përgjithshme të gjendjes civile. Të nderuar deputet, kjo pasqyrë informative për vitin që shkoi nuk duhet të mbyllet këto. Raportimet nuk janë qëllim në vetvete. Ato bëhen që të përmirësojnë punën e të shëbejnë së ardhmes. Përplasja politike e këtij viti me shumë gjas nuk ka për të lënë KQZ-n pa e përfshirë në vorbullën e saj. Sfida e parë e rëndësishme për ne është administrimi i zgjedhjeve me standarde. Kjo gjë kërkon të mbajmë në këmbë një administratë zgjedhore të vendosur, të fortë, serioze e profesionale. Mbi të gjitha, na duhet që administrata zgjedhore të jetë e besueshme, jo vetëm për ata që konkurrojnë, por në radhë të parë për ata që votojnë. Ky kusht realizohet nëse administratën e formojmë me individ që i përbetojnë ligjit dhe jo konkurruesve, me njerëz që e shohin veten misionar të demokracisë dhe të sovranitetit popullor, dhe jo fanatik të partisë që i propozon, apo sklever të tregut elektoral që me siguri do të tentoj t'i josh. Administratorët zgjedhor i përzgjedhin bashkarisht, KQZ-ja dhe partitë politike parlamentare. Nëse kur detyrat t'i thras në skenë, ata nuk do të funksionojnë, atëherë historia do të tregoj me gisht jo ata, por KQZ-n dhe partinë politike që i ka propozuar. Ndaj, na takon ne t'i dalim sot sfidës së administrimit bashkarisht. Zgjedhjet vendore të 30 qershorit do t'jenë një ndërmarrje e vështirë. Prandaj na duhet të përkushtohemi më shumë. Ato duhet të jenë të lira të ndershme. Për këtë duhet të qëndrojë dhe jap llogari KQZ-ja. Por ato duhet të jenë dhe kongruese. Shqiptarët duhet të zgjedhin, jo vetëm të votojnë. Alternativa duhet të jenë serioze, të jenë të qarta, të sigurta dhe premtuese. Për këtë duhet qëndrojë dhe jap llogari politika. Këtë herë dhe me këtë rast, Kuvendi mund të mos ketë nevojë të miratoj thjesht dhe vetëm një rezolut. Faleminderit. Faleminderit, zoti Zguri, Motuli. Atëherë pyetje nuk janë depozituar, janë depozituar për diskutim Bashkim Finot, Orland Balla, Gletyseni, Ditmir Mushati, Evis Kushi, Antoneta Dimas, Dina Mesi, Senita Mesi, Niko Peleshi, Florina Gyulamer. Me dikë fjalën e kryetarit të KQZ-s, ndërkohë vjen protesta, shkëputemi pak publicitet dhe rikthehemi sërish.
Jemi rikthyer në studio, shvendosemi drejt për drejt me pamje nga protesta, po ashtu edhe seanca e sotme parlamentare. Vijojnë thirrjet, është në këtë moment kryetari i Forumit Rinor, Partisë Demokratike Belind Kolliçi. E betonit në kryeqytetin e Shqipërisë. Erion Veliaj, i cili 11 vite pasi Edi Rama betonizoi Tiranën, sot e ka rikthyer Tiranën në oazin e pastrimit parave. Mjafton të shihni të rinj që promovon Edi Rama, si Elisa Spirokalin, Elisën, e cila mjafton të shihni fotot e saj para 10 viteve, për të kuptuar se ku shkojnë parat e taksapaguesve shqiptar. Parat e taksapaguesve nuk shkojnë as për shkolla, as për kopshe, as për qerdhe, as për vende pune, po shkojnë për botoks, për këpucë shtrenjta e për çantat shtrenjta. E pikërisht ky është modeli që ne nuk duam. Ky është modeli që të rinjt refuzojnë dhe e përbuzin. Të dashur qytetar, të dashur të rinj, ju e shihni se si sot mjafton që të jesh një vegël e qeverisë. Mjafton që të bësh like, share ose të bësh propagandë në Facebook për të promovuar. Ndaj dhe ne sot tu na vjen keq në fakt, edhe për gjithë ata të rinj që janë pjesë e rilindjes, që nuk pyeten kur, nuk thriten kur për ide, nuk thriten kur për diskutuar për platforma, por që detyrohen të mbushin sheshet e Edi Ramës dhe Erion Veliajt për një vend pune jo të mirë paguar, por për t'i mbajtur me bukë e më pas për t'i përdorur. Ne sot jam i bindur që gjithë qytetarët janë krenar që janë këtë shesh, sepse t'jeni bindur se kjo protest është një protest historike, e cila nuk shërben vetëm për kronikën politike ditore dhe për të ardhmen e Shqipërisë, por mbi gjitha shërben për një pyetje shumë të rëndësishme, që jam i bindur që të gjithë të rinë sot, të gjithë qytetarët që janë këtu, ata që janë këtu me zemër me ne, dhe që për shumë arsye nuk kanë mundësi të vinë, ata që ende nuk kanë lindur, por që do të vitë dita që do të na pyesin. Ku ishe ti? Ku ishe ti kur Edi Rama përzuri 500.000 shqiptar nga Shqipëria? Ku ishe ti kur 110.000 të rinj u detyruan të largohen nga Shqipëria? Ku ishe ti kur nuk kishte më të ardhme për vendin tonë? Pyetja që do të na drejtohet është ku ishe ti kur ekonomia u shkatrua? Ku ishe ti kur e ardhma jote u mor peng? Ndaj, ne jemi krenar që jemi sot tu, unë jam krenar që jam mes jush për një kauz drejt, për një kauz që do të shpëtoj një herë mirë Shqipërinë, do të rikthej Shqipërinë në trenin e integrimit evropian dhe në shinat e integrimit evropian t'i vendi. Ëndra e atyre studentëve që themeluan Partinë Demokratike dhe që rrëzuan sistemin më të egër diktatorial në vend, e duam Shqipërinë si gjithë Europa do të bëhet një ditë realitet. Dhe këtë realitet do ta bëni ju, do ta bëjnë studentët, do ta bëjnë qytetarët, do ta bëjnë mjekët, do ta bëjnë fermerët, do ta bëjnë infermierët, do ta bëjnë naftarët, do ta bëjnë minatorët, do ta bëni gjithë ju. Shqipëria është e shqiptarëve, Edi Rama është i tradhtarëve. Rama ik! Rama ik! Rama ik! Rama ik! Rama ik! Rama ik! Përshëndetje të gjithëve, unë jam Florida Kërpaçi, jam një re, jam një vajzë e shqiptare, jam një vajzë që vi nga një familje e thjeshtë, siç vini dhe ju të rinj dhe të reja, siç jeni dhe ju qytetarë shqiptarë. Jam një vajzë e cila dua lutoj për të rinj dhe për të reja, për pasur një arsim historik. Dua lutoj që kemi mundësi
paguar. E për këtë realitet, ku minoren ndodhen sot jashtë Shqipërisë, sepse nuk shohin shpresën këtu, sepse nuk kanë mundësi të jetojnë në Shqipëri, ku të rinj nuk shohin shpresën të jetojnë, ku familjet tona nuk kanë mundësi për të kaluar muajin, dhe jemi këtu sot në këtë shesh më shumë se kur dhe do të jemi më shumë se kur për të rinjt e për të rejat, për familje shqiptare, me një mision për ta bërë Shqipërinë shtëpinë e të rinjve, shtëpinë e familjeve shqiptare, shtëpinë e të gjithë shqiptarëve. Ky është misioni jonë, ky është misioni i të rinjve dhe të rejave të vendit, dhe ne do të luftojmë për këtë mision. Do të luftojmë sepse këtu bëhet fjalë për të ardhmen tonë. Ne nuk duam të bëhemi spaqator të Edi Ramës. Ne nuk duam këtë model ku të rinjt të ndjekin modelet e të qenëve trafikantë dhe kriminal. Ne duam dhe ne mbështesim modelin e të rinjve që punojnë. Duan të arsimohen në Shqipëri, duan të punojnë në Shqipëri, duan të kenë më shumë shanse dhe të barabarta. Për këtë model të vlerave, ne jemi këtu sot me të gjithë të rinjve dhe të rejat, me të gjithë familjet tona, për të luftuar, për ta bërë Shqipërinë, shtëpinë tonë, një vend më të mirë, me më shumë punësim të mirë paguar, me arsim cilësor dhe me shanse të barabarta për gjithë. Rama ik, Rama ik, Rama ik, Rama ik, Rama ik, Rama ik. Faleminderit gjithë. Përshëndetje gjithëve. Kam ardhur nga Britania e Madhe vetëm për këtë protestë. Jeni ardhmja, jam student, jam larguar nga ky vend, sepse e di që shpresa për ne të rinjt nuk është këtu. Urimet gjithëve që jeni këtu, kjo është protesta e rinisë. Dhe rinia ka për të ndryshuar këtë vend. Jemi ne që sjellim ndryshimin. Të gjithë miqtë e mi në Britaninë e Madhe, kur u tregoj situatën e studentëve në Shqipëri, nuk më besojnë. Nuk është e vërtet, sepse realiteti është kaq i pabesueshëm sa që nuk arrihet të besohet. Zoti ju bekoft gjithëve. Të sistem, ta bëjmë Shqipërinë si e gjithë Europa dhe një ditë edhe ne të jemi të barabartë me miqtan në perëndim, sepse nuk na mungon asgjë, na mungon vetëm një gjë, dhe ajo gjë është qeverisemi me njerëz pa kompas moral, dhe kemi një detyrë të vetme si student të edukuar, të zhvilluar për të ardhmen e këtij vendi, për të rregulluar këtë vend, që të jemi edhe ne si gjithë bashkëmoshatarët tanë. Prandaj qëndroni këtu, qëndroni të fortë, jeni të rinj dhe së bashku do të sjellim atë ndryshim që një vend perëndimor dhe europian si Shqipëria meriton. Zoti ju bekof gjithëve. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Klarisa Rexhvela. Të nderuar zonja dhe zotërin deputet, të nderuar qytetarë që na ndiqni sot, do doja që të flisja sot për një kërkesë e cila në fakt ka të bëjë me një kërkesë që ka ardhur nga deputeti Gjyknuri. Mendoj se kjo kërkesë ishte një kërkesë e pavend nga një deputet i vetë shpallur si kryetar i Komisionit të Posaçëm për Reformën Zgjedhore. Ky komision është një komision i cili ka mbaruar mandati i saj me 21 shkurt të 2019-s, pra ka një vit e gjysmë që ishte në funksion dhe i mbaroi përfundimisht me datën 21 shkurt pa dhënë absolutisht asnjë rezultat. Duhet kemi parasysh që ata deputet që ishin këtu në parlament nuk janë më. Dhe ju e keni bërë këtë marrëveshje me ta dhe jo me këtë opozitë të re, pra që është në pranin tuaj. Pra nëse ne do marrim iniciative reale me këto deputet, me deputetet e rinj, pra me këtë parlament që është sot, erdhi si erdhi puna, kjo është një gjë që i përket tashmë të së shkuarës dhe ne duhet bëjmë pamundurën për të ecur përpara, prandaj jemi këtu. Po më vjen keq në fakt
se mbi të gjitha deklaratat e zotit Gjiknuri ishin shëmbulltyra më e keqe se çfarë ndodh në këtë sistem partijak, politik, në këto 28 vitet e fundit. Pra, çfarë ndodh këtu? Zoti Gjiknuri, pa pik turpi, jashtë rregullave të Kuvendit, jashtë kushtetutës, i shtriu dorën opozitës dhe i tha: ju duhet bëni pjesë në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore. Më fal, ku është dëgjuar kjo që të kemi neve një ish deputet që s'ka absolutisht asnjë lloj, është një qytetari i lirë që të vi tani dhe të jetë bashkëkryetar, po të ketë edhe votën e tij apo të drejtën e tij të vitos. Ndoshta për qytetarët e gjerë kjo nuk kuptohet se çfarë po ndodh, por unë do t'ju them në mënyrë të hapur se çfarë po ndodh dhe ky fjalim nuk është për ju, të dashur deputet, por është për qytetarët të kuptojnë realisht se çfarë po ndodh këtu në mënyrë të heshtur. E para, propozimi i Partisë Socialiste është një propozim i drejtë për drejtë që i bëhet ndërkombëtarëve që këto po plotësojnë kriteret e tyre për sa i përket kërkesave të Bashkimit Evropian. Pra, këto vetë thjesht thonë që ne po i bëjmë kërkesat, po shtrim dorën ndaj opozitës që është jashtë këtij parlamentit dhe po mundohemi që ne të kalojmë këtë reformë zgjedhore, e cila në esencë nuk ka absolutisht asnjë lloj ndryshimi esencial për popullin shqiptar përveç marrëveshjet e tyre të fshehta që hajde ndryshojmë këtë pikë, po këtë pikë, se ndoshta kjo pikë do na bëjë më të bukur, më të mirë në sytë e ndërkombëtarëve. Por në esencë këto lloj reformash nuk kanë absolutisht asnjë lloj ndryshimi për sa i përket votuesve shqiptar. Pse e them këtë? Ju e dini shumë mirë që reforma apo marrëveshja e 2008-s ka ardhur, na ka çuar ne në këtë pikë. Pra, ka në një farë mënyre ka cënuar demokracinë e Shqipërisë. Dhe kjo ofertë është një mënyrë për të pasur një marrëveshje nën tavolinë me Partinë Demokratike apo LSI-n atyre që janë jashtë. Kjo zotëri nuk ka për të ndodhur. Ju duhet kuptoni që ky komision që keni hapur duhet të mbyllet, duhet të merremi parasysh 7 deputet këtu që duhet të kenë absolutisht frikë pse kanë ardhur këtu. Ju keni ardhur këtu, keni ardhur nga një listë e caktuar. Kush ju ka sjellur, ju kanë vënë në listë, kanë pasur një lloj besimi tek ju që ju kanë vënë në listë. Keni ardhur këtu dhe ju duhet të shpalosni idetë tua se ku qëndroni ju për sa i përket sistemit zgjedhor. Dhe me këtë rast unë do shfrytëzoj faktin që unë do jap propozimet e mia si deputete, se çfarë dua të shoh unë të ndodh në muajt e ardhshëm. E para, duhet fillojmë me propozimet që duhet të bëhen për sa i përket partive politike. Neni 9 i kushtetutës na jep të drejtën që partitë politike e para duhet jo vetëm të jenë parti politike që janë të formuara pra në grup, por duhet të kenë edhe lirinë e tyre në mendim dhe nuk duhet të cënojnë parimet demokratike. Me marrëveshjen e 2008-s, ju keni cënuar mbi këto parime demokratike. Pra, kjo marrëveshje ka ardhur një marrëveshje që ka krijuar një sistem bipartijak që i jep monopol e fuqi të plot ekzekutivit, por dhe kryetarëve të partive, duke lënë absolutisht asnjë lloj hapësire për deputetët për të pasur një mendim të pavarur. Në këtë kuadër, mendoj që duhet kemi të propozimet të hapura për sa i përket e para zbatimit të rekomandimeve të OSBE-Odirit, por që ato rekomandime janë thjesht mënyra më minimale që ne t'i garantojmë shtetit shqiptar, popullit shqiptar, që ato të votojnë në mënyrë të ndeshme dhe të lirë. Do doja shumë që të fillonim
me një lloj ndryshimi esencial për sa i përket ligjit të partive politike. Të kemi një ide të qartë për sa i përket financimit të partisë politike e sankcionuar me ligj në kushtetutën në nenin 9. Ne duhet të deklarojmë si parti politike financat tona për transparencën e publikut. Ashtu si që shpreh edhe në raport, në fakt ishte një shqetësim realisht që duhet zbatuar, por nuk është zbatuar asnjëherë dhe për këtë ju e dini fare mirë pse nuk zbatohet. E dyta, duhet një organizim më demokratik brenda partive politike. Çfarë duhet të them me këtë? Që të kemi një lloj mekanizme ndryshe e ardhur nga KQZ-ja dhe të thotë në mënyrë të hapur këto parti politika a janë duke zbatuar statutin e tyre, pra a janë duke bërë ndryshimet e duhura për të ndryshuar kryetarit e grup seksioneve, apo çfarë po bëjnë këto parti në për grupimet e tyre, apo i ndjekin këto lloj parime, ndoshta do të ishte një metodë mbikëqyrje, monitorimi për të parë realisht nëse ne kemi parti politike të cilat i zbatojnë këto rregulla. Mendoj me vullnetin e gjithëve kjo gjë mund të ndodhi, por dhe me bashkëpunimin e KQZ-s. Gjithashtu do propozoja edhe një gjë tjetër. Duhet ne që patjetër të eliminojmë partitë e vogla që nuk kanë asnjë lloj funksioni, por që paguhen nga taksat paguesit shqiptar dhe rrinë aty me një person dhe s'kan asnjë lloj përfaqësimi në popullin shqiptar, as kanë shtrirje, as nuk i përfaqëson njeri, por thjesht mbajnë një post aty kryetari edhe nuk bëjnë asgjë tjetër. Për sa i përket kësaj, këto janë disa ndryshime që mendoj unë janë të rëndësishme për partitë politike. Po të vim te kodi zgjedhor, mendoja se duhet kemi disa prioritetet të tjera që nuk përmendën, ndoshta përmenden në pak raste, por nuk theksohen në mënyrën e duhur ashtu siç duhet. Edhe në fakt mendimi tim është që këto duhet të jenë prioritete mbi prioritete. E para, ne duhet të depolitizojmë në mënyrë thelbësore administratën zgjedhore. Nuk duhet të kemi më një administratë zgjedhore që zgjidhet nga partitë politike. Domethënë, kjo është e papranueshme për një vend zhvilluar demokratik. Patjetër që këtu ne bëjmë abuzime, bëjmë tallje të hapur me popullin. Pra kjo është një gjë e papranueshme për mendimin tim. Është një kërkesë po ashtu e OSBE-ut. Gjithashtu koha po më mbaron, por unë kisha dhe disa dëshira të tjera që kanë të bëjnë me ndryshimin e sistemit total zgjedhor. Unë nuk do ulem në asnjë lloj komisioni të postaçëm për reformën zgjedhore e para pa pasur ekspertët e OSBE-ut, të Komisionit Venecias dhe një përfaqësues të KQZ-s. Unë dua që ata të jenë pranishëm dhe unë dua që ky sistem zgjedhor të ndryshojë. Hajde gjejmë një sistem të cilët i jep sovranitetin popullit dhe jo kryetarëve të partive. Të kemi një sistemi që ekzekutivi mos të kontrolloj parlamentin, por parlamenti të kontrolloj ekzekutivin. Të kemi një parlament të cilin nga populli me përfaqësuesit më të denjë. Të kemi një sistem i cili të ketë çfarëdo sistem ta kemi, por jo këtë sistem që kemi aktual me lista të hapura. E doni proporcional, e doni majoritar, zgjidheni. Por ne duhet kemi një sistem i cili të jetë i zgjedhur nga populli dhe jo nga kryetarët e partisë. Faleminderit. Fjala për zotin Balla. Kryetar, kolege deputet, ne ndoqëm me vëmendje. Kemi ndjekur pak më herët dhe fjalën e deputetës Partisë Demokratike Rudin Hajdari, e cila i ktheu përgjigje dhe propozimit Damian Gjiknurit sa i përket reformës zgjedhore. Ne do të ndajmë këtu bashkë, në vim do të jeni në shoqërinë e koleges Beti Juma dhe të ftuarve të saj Bledian Koka dhe Lira Gjoni. Mirupafshim. Shtuar nga Kuvendi dhe do doja që
rezolutat ishte një objekt i rëndësishëm diskutimi, sepse në fakt Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është arbitri i pranuar në procesin zgjedhore, ku dua të rifleksoj nevojën që opozita të plotësoj vendet bosh që ka në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kujtoj këtu se prej muajsh i kemi bërë thirrje opozitës të plotësoj 2 vendet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe sigurisht deputetët e opozitës në përmbushje të detyrimit për formësimin e grupeve parlamentare të marrin përgjegjësitë që i takojnë lidhur me plotësimin e këtyre vakancave. Në raportin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe në fjalën e zotit Zguri këtu, bien sy një prej problematikave që me drejtë e përmendi dhe zonja Ajdari. Çështja e financimit të partive politike. Kjo është themra e akilit e gjithë këtyre 28 viteve demokraci. Pastërtia, transparenca e financimit partive politike mbetet një prej sfidave tona që duhet të adresojmë. Rasti i përmendur nga zoti Zguri dhe që tashmë është objekt hetimi, jo vetëm në Shqipëri, por në Shtetet Bashkuara të Amerikës apo në Skoci. Rasti i financimeve dyshimta të Partisë Demokratike, e cila në librat e KQZ-s ka deklaruar vetëm $25,000 dhe 8.8 milion lek, që të gjitha bashkë shkojnë diku ke $78,000, ndërkohë që në Shtetet Bashkuara të Amerikës pritësi i parave ka marrë rreth $1 milion, është një alarm i madh se si ligji i financimit partive politike në Shqipëri nuk është ai që duhet. Nuk është rrjeta që duhet për të kapur shkelësit e ligjit. Dhe ne duhet domosdoshmërisht në javën vijim, përveç këtij komisionit posaçëm që kemi për reformën e kodit zgjedhor, duhet të ngrem një komision tjetër që të ndryshojë tërësisht ligjin e financimit partive politike. Dhe pa dashur të bëj replik me zonjën Ajdari, duhet të them që të gjitha këto çështje janë çështje që duhen ndarë. Çështja e kodit zgjedhor ka të bëjë me infrastrukturën e administrimit të procesit zgjedhor. Nevoja për të punuar së bashku për kodin zgjedhor ka buruar nga rekomandimet e OSBE ODIR. Kemi 3 raporte. Raportin e zgjedhjeve të vitit 2013, 2015, 2017, që ende nuk kemi mundur të transpozojmë në amendamente të kodit zgjedhor të gjitha rekomandimet e ODIR-it. ODIR-i është institucioni i gjithë pranuar në Europë dhe jo vetëm për mirë administrimin e proceseve zgjedhore. Dhe ajo që Partia Socialiste ka ngulmuar prej kohësh është pikërisht dëshira jonë, por t'i qëndruar strikt këtyre rekomandime. Dhe në këto rekomandime, themeli gjithmonë mbetet depolitizimi i komisionerëve. Nuk mund t'jemi më një demokraci me parime staliniste, ku partit votohen, partit numrojnë. S'mund t'jemi më kështu. Duhet që partit të votohen, patjetër kandidatët votohen, ata që numrojnë t'jenë një trup vullnetare, qytetarësh apolitik. Qofshin profesionistë të profesioneve të caktuara, kudo qofshin student, jam shumë i bindur që një student apo një studente është tërësisht më e pastër, më e ndershme dhe më transparente se sa kushto tjetër. Dhe këtë duhet ta kishim bërë. Ja kam kërkuar kolegëve demokrate, socialistë për integrim që në nëntor vitit kaluar, në seancën e fundit dhjetorit,
ta kishim miratuar që në këto zgjedhje ato 30 qershorit kishin pasur mundësi fillon implementimin. Sigur se ka qenë dëshira jonë e ka hershme që kërkesa që mbajti për muaj me radhë Partinë Demokratike në çadrën e lirisë për testimin e teknologjisë në zgjedhje ishte testuar në 200 qendra votimi në këto zgjedhje. Dhe ende nuk jemi larg. Po jo më në 200, po 1 a 2 qendra votimi pavarësisht se ndryshimet sipas praktikave përsëri më të mira të Odirit, por dhe Komisioni Venecias kërkojnë që çdo ndryshim ketë paktën 6 muaj kohë për të implementuar. Prandaj dhe ajo që zoti Gjiknuri me drejt tha është që ndryshimet në kod nuk mund të jenë të implementueshme për zgjedhjet 30 qershorit. Zgjedhjet 30 qershorit do të mbahen. Apeli im si kryetari i grupit parlamentar të Shumicës ndaj kryetarit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndaj anëtarëve të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve është të bëjmë punën me përpikmëri. Ndaj gjithë atyre qytetarëve të cilët e ndjejnë se mund të kontribojnë vullnetarisht për të plotësuar vendet vakante të krijuara nga mungesa e Partisë Demokratike Lëvizjes Socialiste për Integrim, parti të cilat rënditen e para parti opozitare dhe e dyta sipas parashikimeve të kodit që kanë detyrimin të plotësojnë vendet në KZAZ dhe në KQV, që plotësohen me vullnetarë. Dhe kjo do ta bëjnë qytetarët, nuk mund ta bëjmë ne. Ne i kemi depozituar kandidaturat tona në respekt plot ligjit brenda afatit, sikur se gjitha partive politike deri 21 prill është afati për të regjistruar në zgjedhje. Partitë politike janë organizata të cilat funksionojnë për shkak të zgjedhjeve. Një parti që nuk hyn në zgjedhje nuk më është më parti. E humb arsyen përse është aktor në një demokraci funksionale. Shqipëria ka tashmë demokraci funksionale, ka pasur rotacione të shumta tashmë politike, dhe sigurisht ky parlament është legjitim. Ju dhe ne jemi legjitim dhe gjitha vendimet që kemi marrë ne, përfshirë dhe qeverinë, është legjitime. Për sa i përket sistemit zgjedhor, patjetër, por nuk është ky mandati i këtij komisioni. Komisioni i posaçëm që votojmë sot dhe ndryshimet që votojmë sot ka të bëjë me kodin zgjedhor. Sistemi zgjedhor e ka burimin në kushtetut. Mirëpritur të zhvillojmë çdo lloj diskutimi. Partia Socialiste e Shqipërisë ka pasur dhe ka vetëm një kusht, nëse mund të quhej kusht. Kemi 28 vjet që mbahemi gjallë nga remitancat e emigrantëve, shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit për qenë në termin politik korrekt, dhe u kemi mohuar për 28 vite votën shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit. Jo vetëm që mbajnë familjet, jo vetëm që mbajnë Shqipërinë, por sigurisht janë një forcë e rëndësishme, janë më shumë se 1/3 e popullit tonë që jeton jashtë territorit. Dhe gjithmonë e kemi thënë që ne vetëm këtë kusht kemi. Në çdo lloj ndryshimi të japim mundësinë shqiptarëve që jetojnë jashtë territorit dhe në zgjedhjet e 2021-shit do të ishte mirë që ne të kishim edhe këtë mundësi. Për të tjerat, bujrum, por nuk është pjesë e komisionit. Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore ka një mandat: transpozimin e të gjitha rekomandimeve të Odirit në amendament. Dhe përmenda me drejt atë depolitizimin e komisionerit. Për sa i përket partive të vogla politike, fali se nuk doja ta ktheja replik me zonën e Dari, patjetër, por për ta ditur, çdo parti e cila financohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përpara zgjedhjeve dhe nuk përmbush detyrimin, duhet i kthej parat mbrapsht. Sigur se ja kujtoj Partisë Demokratike, duhet i paguaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve 120 milion lekë, sepse nuk e ka respektuar kuotën gjinore në asnjë prej qarqeve të vendit. 50 veta ka vënë kandidat në listën e Tiranës dhe nuk i doli koha për plotësuar kuotën gjinore. Faleminderit gjithëve. Zonja e Dari, 2 minuta.
Zoti Balla, unë fola qartë edhe ajo që po bëni ju, e para një herë, ai komisioni posaçëm është mbyllur. Ti nuk mund të flasësh, ju nuk mund të vini dot këtu dhe të thoni që mandatimi i atij komisionit ishte për këtë arsye apo tjetër. Atë komision ju e keni bërë me ata deputetë që keni pasur, nuk diun se çfarë keni folur me ta, me çfarë propozimesh kanë ardhur ata dhe çfarë duan të bëjnë ata me këtë reformë zgjedhore. Ky është një parlament i ri dhe ju duhet ta pranoni këtë realitet. Duhet ta pranoni që këtu do vinë propozime tjera. Duhet të pranoni që ai komision i është mbaruar mandati i saj. E keni mbaruar me 21 shkurt të 2019-s. Pra, ne duhet ulemi dhe të flasim dhe të komunikojmë me njëri tjetrin dhe të themi se kush do jenë propozimet e reja. Unë këtu nuk kam ardhur të zbatoj rekomandimet e OSBE-s vetëm. Rekomandimet e OSBE-s janë rekomandime që respektojnë apo garantojnë të drejtat minimale për votuesit shqiptar. Unë kam ardhur këtu dhe kam qëndruar në këtë parlament për t'ju thënë të gjitha krave politik që ju keni bërë një marrëveshje me njëri tjetrin, për ta mbajtur njëri tjetrin këmbë, për të bërë rotacione politike me njëri tjetrin, për të mbajtur një pushtet i cili ka që në 2018 edhe më tepër që jeni të njëjtit njerëz që jeni në këtë parlament dhe nuk keni bërë asnjë lloj ndryshimi për popullin shqiptar. Ju faleminderit. Fjala për Muslim Murizin. Të nderuar teleshikues, ju përshëndes nga ky transmetimi drejt për drejt në radio televizionin Ora për të komentuar edhe sot protestën e opozitës, por njëkohësisht edhe seancën parlamentare që po zhvillohet pikërisht për raportin vjetor të punës së Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për vitin 2018. Bashkë me mua në studio do të jetë Edi Rama, përshëndetje dhe mirë se erdhët, dhe Bledian Koka. Së pari, dy batuta të shkurtra për punën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për 2018, dëgjuam edhe Klement Zgurin, i cili bëri një panoramë, por veçanërisht e vuri theksin sidomos tek çështja e financimeve. As i pari as i fundi, ai flet tani që është si Kuvendit pas të vjelit, por realisht pastaj kur të vi sërish zgjedhjet do ta harrojmë edhe punën e financimeve dhe për këtë gjithmonë kujtohemi mbasi ka mbaruar gjithë festa, le të themi. Është një nga problematikat kryesore që shikoj unë, sepse në fundit atë fletën e lepurin e gjithë sistemin politik shqiptar, realisht ne pas gjithë këtyre viteve, 29 vite, nuk e dim se ku i gjejnë financimet partitë politike shqiptare. A janë apo si janë ato të lidhura me krimin, në çfarë lloj mase, janë të hapura apo janë të fshehura. Nuk e besoj që do arrin dot në sistemet e tjera ku je i detyruar me ligj të shpallësh. Të bësh transparencë me këtyre financimeve, burimet, mënyrën se si shpenzohen, ku shkojnë. Se si mblidhen një herë, ne nuk e dim mënyrën se si mblidhem që pastaj të dimë edhe si shpenzohen. Në fakt, Edi Rama më bëri përshtypje zotit Auland Balla, i cili foli për çështjen e financimit të Partisë Demokratike, të parave që ka shpenzuar për lobim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ama nga kjo studio vetë zoti Balla nuk pranoi të bëjë transparencën sa i takonte zhvillimit të kongresit spektakolar të Partisë Socialiste dhe prezantimit të zotit Belia. Unë e pyeta konkretisht, sa para ka shpenzuar Partia Socialiste për gjithë atë shfaqje që ishte e jashtëzakonshme, ishte e papar në rangun e mitingjeve apo të bimeve elektorale apo të prezantimeve për kryetar bashkie që kemi parë gjatë gjithë këtyre viteve. Shiko, është sigurisht që zoti Balla. Pra, kur i kërkon transparencë kundërshtarit, fillimisht duhet bësh transparencë vetë. E parë punës aktivitetet që i takojnë vitit 2019 të duhet t'i marrin vesh se në vitin 2020, sepse edhe raporti i zotit Zguri sot ishte raporti për vitin 2018, që do thotë që zoti Balla mund të fshihet prapa artificës. Jam i sigurt që këtë artificë ka përdorur që ne do t'i bëjmë gjithë deklarimet në fund të vitit dhe aty mund të gjeni Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Fakti është që nuk është vetëm në kongresi i Partisë Socialiste që sigurisht besohet që ka shkuar diçka më shumë se 200. Është gjithë ky turi i bashkisë që duam në përgjithësi qytetet e Shqipërisë. Turi i bashkisë që duam, po të shikojmë gjithë organizimet, karriget, ledvollet, regjia, koha e transmetimit, RTV-ja që është e gjitha një industri e vetë dhe po ju them diçka për RTV-n që duhet ta dini. Kryeministri ose kryeministria ka tashmë në zotërim të gjithë
godinën ku më parë ka qenë edhe Ministria e Financave. Pra e gjitha ajo është pjesë e zyrës e entourazhit për infrastrukturës për këtë televizion që nuk paguan asnjë taksë, paguan taksa herë të dhe dini çfarë ndodh? Kaq shumë është fryrë administrata e kryeministrit për shkak të RTV-s dhe zyrës propagandës, sa zyrat të tjera shtesë në shërbim të RTV-s janë marrë tashmë tek Pallati i Kongreseve. Pra nuk i del një ndërtesë të tërë ku më parë ndahej mes qeverisë dhe Ministrisë së Financave, jo Ministrisë së punëve sociale dhe çështjet barabarta, por Ministrisë së Financave, një njëjta godinë që ndahet. Tashmë nuk i del, nuk i mjafton kryeministrit për stafin e vet dhe aq sa i duhet marrë edhe ambiente tek Pallati i Kongreseve ku është zyra kryesore e RTV-s. Aktualisht sa njerëz janë në shërbim të RTV-s? 3 milion. Ata, jo, unë mendoj që janë pakën ka një dyfishim, po ta shikoni edhe nga vetë buxheti i shtetit që ka patur një rishikim për kryeministrin, ka një dyfishim të punonjës dhe nuk ta them dot me saksi, por është një çmenduri se si ka mundësi që një kryeministër i cili nuk bën asnjë punë, dhe dje që ishte ditë pune, ishte ditë e martë mos gabohem. Ishte ora 1:30 e drekës, unë po shikoj për kastile, për kuriozitet, dhe po mendoj si mundet që një kryeministër në orarin e punës, por do të ishte duke shikuar dosje, duke ishte konspektuar, duke thirrur ministrat për të kuptuar çfarë ka bërë, sepse e ka vendin në krizë ekonomike reale dhe kriza. Do të flasim edhe për deklarimet e dieshme të Bankës Botërore, por shan 1 orë gjysmë opozitën, të riqet dhe nga ofertat që ka bërë para disa ditësh për të negociuar me opozitën dhe ka përshtypjen për debatin politik le të fokusohemi këtu. Debati politik fillimisht fokusohemi tek protesta. Jemi në ditën e 8 të protestës. Nuk ndalet aksioni opozitar, pavarësisht se? E 9-ta. Pavarësisht nuk ndalet aksioni opozitar, pavarësisht se nuk ka asnjë tërheqje apo asnjë hap pas nga ana e kryeministrit. Edhe dje, zoti Rama ka deklaruar që do të qëndrojë në pushtet deri në 2021. Është kjo strategjia e kreut të qeverisë për të mos i lënë asnjë shteg negocime me opozitën dhe me protestën. Shiko Beti, unë shoh disa ngjashmëri në fakt me çadrën, në mënyrën se si palët janë duke u sjell, këmbgulja, kokforcia, e madje edhe një hapje në tutje e opozitës këtë rast, sepse ka dorëzuar mandatet, me të njëjtën injorim, arrogancë të kryeministrit nga ana tjetër. Shikoni pak se sa të ngjashme janë situatat vetëm 2 vjet larg njëra tjetrës, për mua kjo është pak e frikshme, pse asnjëra prej palëve nuk duket se ka mësuar nga ajo që ka ndodhi me çadrën. Do të them prapë sërish Partia Demokratike don që pushtetin ta marrin në tavolinë, se kështu duket, dhe nga ana tjetër kryeministri thotë unë jam i zgjedhur deri në vitin 2021. Edhe zoti Fino bëri një deklaratë interesante shpar në parlament, tha të mos shpresojmë tek një marrëveshje e orëve të fundit. Domethënë që të palët janë duke shpresuar shumë që të shkohet deri atje. Deri atje tek një marrëveshje si ajo e ngjashme me majin e 2017-s, po ish kryeministri i bëri blok. Unë këtë protest beti e quaj një zgjatim të asaj që ndodhi në 2017, me siguri Partia Demokratike diku ka ngelur e pak kënaqur, nuk e besoj që unë shikoj 3 Shqipëri paralele. Shqipëria që jetojmë ne, Shqipëria që ka opozita dhe Shqipëria ku jeton RTV-ja. Ajo Shqipëria ku duhet shkosh me viza, nuk e di se si hyet atje, se është ekskluzive vetëm për disa njerëz. Ani opozita kërkon që të bëhet pjesë e asaj, më duket mua më shumë se sa të bëhet pjesë e popullit, pjesë e jona, sepse edhe pse opozita e bashkuar, Fronti i Bashkuar Opozitar, ka popullin në retorikën e tij elektorale, është hera e 9 që dalin, dhe për mua, pavarësisht shifrave që ato thonë, nuk arrin të ngjisin në publik, që të bëhet të eskaloj, që të jetë në të gjitha rrethet e Shqipërisë, që të bashkohen njerëz, që të shikojmë votues që janë jo të elektoratit gri, se ajo mbase është shumë për të shpresuar, po ata që janë votues të djathtë të bindin për të dalë në protestë, le më pastaj të dalin te kutia e votimit. Unë shikoj këto të gjitha si ngërçe dhe pamundësi të opozitës për të qenë iluminuese, është fjalë e madhe, por për të qenë nxitse, për të qenë motivuese. Nuk e ka as kjo protestë dhe as kjo nuk arrin dot ta përthith atë që quhet elektorati gri apo elektorati i lëvizshëm. Ajo do ishte ëndër e madhe shumë, edhe do të ishte në të mirën e të gjithëve. Po me sa kuptoj unë në opozita, si që thash, as njerëz që janë vetë votues të djathtë, besnik, dhe as ata nuk arrin dot që t'i tërheq në sheshe t'i nxjerrë pastaj nesër pas nesër në kutitë e votimit. Në fakt ngrihen njerëzit për protesta për Shqipëri, por ngrihen për problemet e tyre, për atë rrethin e vogël apo për ato problemet e përditshmërisë që i shqetësojnë. Sot është zhvilluar një protestë, banorët kanë bllokuar rrugën që prej mëngjesit dhe nuk kanë lejuar që makinat e kompanisë Gallësillësit TAP të kalojnë për të punuar, është fjala për në Korçë, pasi
firma u ka premtuar që bashkë me gasjellësin do të ndërtoj dhe rrugën dhe deri në këto momente nuk e ka ndërtuar. Pra, pak a shumë vetëm këto janë protestat që frymëzojnë banorët, janë ato që kanë të bëjnë me problemet dhe hallet e përditshmërisë të tyre. Kjo është protesta që nuk duhet ndodhi. Realisht e them këtë. Nëse ka një kompani që punon me, unë nuk kam asnjë interesi, ti e di që kompania TAP nuk është një kompani private që po themi mund të ketë interesa, por ama nëse ka një kompani që po punon me standardet maksimale të sigurisë dhe të certifikuara dhe ata vetë si kompani, sepse janë kompani e një shteti, është një konglomerat kompanish e cila po ndërton një projekt i cili është ndër projektet më ambicioze që shqyqyr Zotit do të kalojë Shqipëri, se mund të kishim pasur dhe versionin e Nabucos, që ishte një version që e tejkalon dhe Shqipërinë. Ne sot do të falenderojmë Zotin që TAP-i kalon në Shqipëri dhe TAP-i ka gjithë, le të themi, mekanizmet dhe garancitë e sigurisë dhe gjithë, le të themi, back-upin që kudo që do kaloj do të TAP-it kemi patur edhe një rritje të konsiderueshme ekonomike gjatë viteve të kaluara dhe lajmi i keq është që nuk do të kemi më. 2020-ën ai do të përfundoj si projekt, por nëse do të kishim një qeveri të përgjegjshme, qeveri vizionare, ajo mund të përfitonte nga ekzistenca e TAP-it për të gazifikuar Shqipërinë, të fillim që tashmë të heqim dorë nga energjia elektrike dhe të fillojmë të shkojmë drejt gazit ashtu siç e ka gjithë bota, kjo do të ishte një energji shumë më e mirë. Kjo thotë, kjo protestë nuk qëndron për mua. Por ama ka protestë tjerë që tregojnë që ka tension brenda Shqipërisë. Teksa flasin, kemi dhe pamjet live të një tjetër proteste, të protestës së fermerëve, edhe ata ngrihen për shkak të TVSH-s që ka vendosur qeveria. I kemi parë pamjet e tyre teksa derdhin qumshtin rrugëve të Shqipërisë dhe nuk gjejnë një përgjigje apo një zgjidhje për shqetësimin e tyre real. Jemi në vitin e 6 të kësaj qeverisje, le ta lejmë debatin për votën. Le ta lejmë debatin për demokracinë. Tashmë po flet dhe kryeministri Rama. Atëherë, unë propozoj të dëgjojmë kryeministrin Rama se çfarë po thotë dhe pastaj kthehemi sërish për ta komentuar në studio. S'ka për të pasur kur fund jo në Shqipëri, po askund. E vërteta është që me sistemi që kemi zgjedhur, pavarësisht se si është dëshiruar të interpretohet dhe të komentohet lart e poshtë nga të interesuarit për të justifikuar humbjet e tyre apo agjendat e tyre mediatike, kemi sot një parlament që s'do ta kishim kurrë me sistemin e kaluar. Se mjafton të shikojmë numrin e grave në parlament. Dhe me gjithë respektin për sa tha parafolsi apo për sa mund të thuhet me drejt për disa avantazhe të një sistemi që kalon drejt për drejt nga zgjedhja majoritare, mos harrojmë se nuk ishte 80 vjet përpara, ishte vetëm 15 vjet përpara, kur parlamenti kishte 2-3 gra. Dhe është fakt që me këtë sistem ne kemi krijuar kushte për të pasur një zgjedhje shumë më përfaqësuese të shoqërisë dhe jo thjesht për t'u lidhur pas individësh që mund të realizojnë marrjen e mandatit në një zonë apo në një zonë tjetër, por që nuk garantojnë kursesi të paktën në këtë fazë zhvillimi të vendit tonë një përfaqësim të larmishëm dhe shumë më pranë ngjyrave të vetë shoqërisë. Ky është fakt. Këtë mund ta dëshmojnë me siguri në radhë parë të gjitha zonjat që janë këtu në parlament,
por besoj dhe çdo kush që ka një eksperiencë me jetën parlamentare në Shqipëri dhe me zhvillimet e parlamentit mund të bëj lehtësisht krahasimin me sotmes dhe djeshme. Parlamenti i Shqipërisë është vendosur në shënjestër, është baltosur, është anatemuar, është përqeshur e kështu me radhë për 1001 arsye, por e vërteta është, si kundër treguan edhe faktet, se gjitha ajo balë dhe pjesën e saj më të madhe ishte thjesht një propagandë. Patjetër që edhe problematikat që janë bërë shkas për të ngritur gjithë prodhimin e baltës, nuk është se kanë qenë inekzistent. Por, nga ana tjetër, unë do t'i lutesha shumë që sidoqoftë të mbajmë gjithmonë parasysh dinamikën e zhvillimit, të mbajmë parasysh shoqërinë ku jetojmë, të mbajmë parasysh ngavim dhe sigurisht mos heqim dorë spasurin në sy horizontin ku duam të shkojmë. Tani përsëri sot jemi në një të enjte interesant. Ata që dolën që këtu janë ke dera është e mërkur, po për mua është gjithmonë e enjte kur ka parlament, se nga që kam humbur shumë të enjte kot këtu me kolegët tuaj nderuar edhe me kryetarët e partive tuaja, se mos bëni sikur këtu ju s'keni lidhje me ata, ju jeni njësoj si ata. Por me ndryshimin që tani jeni akoma në fazën e ambientimit, por shumë shpejt pres që dhe ju t'jeni në lartësinë e pritshmërive të tyre kur ju kanë futur në përlista. Kështu që ata ju anatemojnë juve se janë xheloz për ju, se dolet më të zgjuar se ata. Ata dolën jashtë dhe tani duhen të futen brenda. Kjo është gjëja më e çuditshme. Ikën vetë, tani shtyn policët që të futen prapë. Unë nuk e di. Dhe ajo që është një pyetje që duhet bërë për të shpjeguar dhe për të ndarë edhe me njerëzit këtë absurd është pse dolën. Pse dolën ata nga parlamenti? Ata dolën nga parlamenti sepse pasi ju mbaruan llafet, ju mbaruan dhe vezët, ju mbaroi dhe boja dhe bojdal tërësisht zgjodhen të ikin në rrugë. Me idenë që në rrugë do marrin zvarr gjithë Shqipërinë dhe pa diskutim do marrin zvarr parlamentin, do marrin zvarr edhe agjendën europiane të Shqipërisë. Dolën rrugë sepse janë mësuar të fitojnë paqen shumicë. Ju kujtoj që as në 2005-ën, as në 2009-ën nuk keni qenë shumicë. Kështu që duke qenë se u mësuan të fitojnë paqen shumicë dhe me që duke bërë një gjë të ngjashme 2 vjet përpara morën gjysmën e qeverisë, tani thonë po hikim fare dhe po marrim komplet qeverinë. Ndërkohë që patjetër besojnë se kështu do ta përsërisin në një shkallë më të lartë suksesi historinë e vitit 2017. Po pikërisht pse ne në 2017 ju dham atyre mundësinë, ju dham juve, dhe ju bashkë me ata jeni, ju dham juve mundësinë që të rifuteni në lojë, nuk do t'ja u japim më këtë mundësi atyre në këtë rast. Pse? Sepse ata morën ata që deshën, por nuk bën atë për cilën zotuan. Dhe konkretisht, kryetari juaj, pavarësisht se zoti Murizi këtu e mohon, është kryetari i zotit Murizi,
është miku im, është kryetari jot. Rrëzim Basha do vitet e vendimi. Mori zotimin që për kundër Ministrisë Brendshme, Ministrisë Ekonomisë dhe të Financave, Ministrisë së Shëndetësisë, Ministrisë Arsimit, Drejtorisë së OSHE-s, Drejtorisë së Luiznit, Drejtorisë Legalizimeve, Drejtorisë Burgjeve dhe ku diun çfarë tjetër, thjesht dhe vetëm do të pranonte verdiktin e sovranit. Dhe kush do të fitonte do të qeveriste, kush do të humte do të rrinte në opozit, dhe jo më boj e zez për Shqipërinë në gjuhë huaj. Kaq i kërkuam ne. S'kërkuam më shumë. I dham gjysmë në qeverisë. Dhe kanë humbur zgjedhjet me qeverinë tuaj, përbashkë. Tani, a ka një shqiptar që e ka ndjekur politikën qoftë edhe një ditë, që mund të besoj, te ne që mundëm Saliu, me gjithë ata që sot janë dëshmorë të reformimit të PD-së, së rrëzimit, kur Saliu kishte shtetin, kur i përdorte të gjithë mekanizmat e shtetit si hordhi dhe kur ne nuk nxirnim dot votën ton nga kutia pa bërë 1001 peripeci, u dashka të blejmë vota për të mund lullin? E mundëm Saliun me gjithë shtetin e ti në 2007. E mundëm në 2011. S'po e llogarisë 2009, po e quajmë fitore pa shumicë, sepse nuk mori shumicën, po përfitoi patericën. Edhe u mbajt në këmbë. E mundëm në 2015 dhe në 2013 dhe pastaj sigurisht që ta mundim. Tani si mundëm Saliun me të gjitha ta me radhë me Jozefinën e me Ridvan Bodën dhe nuk mund kemi do të lullin me gaz si e ka i Salianin edhe me Ervin Dumën. Po jeni vetave. Po janë vete këta, po kush i beson këto? Kush i beson këto? Kujtja thonë këta që po ju vjedhin vota? Kujtja thonë këta që vota s'është e lirë, për sa kohë jemi ne këtu? Jo, për sa kohë jemi ne këtu, s'ka shans për ata që me votë fitojnë. Kjo është e vërteta. Dhe dolën atje, sepse menduan dhe vazhdojnë të mendojnë që ndërkombëtarët do vi një moment dhe do lodhe. Edhe si që kanë bërë gjithmonë, do vinë dhe thonë tani hajde, djema zgjidheni. Dhe kanë filluar të artikulojnë iden e ilegitimitetit të deputetve që i kanë sjellë po vetë tu. Juve keni ardhur me vullnetin tuaj të lirë, por në listat e tyre jeni. Ju kanë vënë ata në listë gjithë. Nga i pari ke i fundit, keni bërë dhe fushat gjithë. Është puna juaj dhe e tyre se si e shifrin sot njëri tjetrin, por ajo që ata kërkojnë sot është të gjendet një zgjidhje që të rihapet rruga që ata të kthehen prapë. Ata, po e them sot tu, nuk kemi për t'i hapur rrugë kurrë kësaj zgjidhje. Ata që ikën dhe që braktisën detyrën dhe shkelën me këmbë të drejtën e atyre që votuan për t'i përfaqësuar, nuk kam për të kthyer këtu përmes një rruge ekstraligjore dhe përmes asnjë lloji dialogu që çon në një pazar të kësaj natyre. Kjo nuk ka për ndodhur. E para. E dyta, zgjedhjet parakoshme. Se tani na ka mbetur fallxhoria pa rrogë, nuk ka. Vazhdoj të edhi fallë, edhe në atë territor atje
në atë zonë atje ku ka nevojë për shumë shpresë, falli paguhet, edhe të shkojnë, paguajnë filxhan për filxhan. Edhe mbajnë në këmbë frymën e revolucionit filxhanit. Po këtu jo. Këtu jo. Tani të kthehemi tek reforma zgjedhore. Ne jemi shumë të qartë. Nuk kemi futur ne reformën zgjedhore si kusht për në një proces skanimi të plotësimit të dënimeve të Shqipërisë në raport me integrimin dhe përqerjen e negociatave. E kanë futur ata dhe miqtë e tyre në Berlin. Në partitë si motra në Berlin. Dhe ne e kemi mirë pritur. Se e kemi mirë pritur, unë personalisht dhe gjithë ne, për të njëjtën arsye që në vizoj këtu zoti Murizi gjatë fjalës tij, për t'i dhënë fund administratës zgjedhore politike. Administratës zgjedhore të përfaqësuesve të partive. Dhe për ta kthyer administratën zgjedhore në një administratë të depolitizuar që i shërben vetëm procesit dhe që respekton ligjin. Nëse një militant i verbër është në gjendje të shkojë dhe t'i bjeri me kokë derës kryeministrisë, është në gjendje të hedhë bojë mbi murin e ministrisë brendshme, është në gjendje të shkojë të bëj burg për llogaritë atyre që e shtyn në atë rrugë sepse e gjejnë qorr, bën edhe tjetër. Shkon në komision zgjedhor edhe shkel ligjin. Ndërkohë që një mësues apo një çfarëdo qoftë punonjës i këtij shteti që zgjidhet në forma që bota i ka zgjidhur, me short apo me çfarëdo qoftë, ku shkon në komision të votimit nuk shkon të lërë lëkurën atje për cilëndo parti. Nuk shkon të atje të as të mbushi kutin, as të zbrazi kutin për llogaritë të asnjë kryetari partie dhe të asnjë partie. Dhe në këtë pikë ne kemi qenë qysh duhet herës të dëshiruar për ta kaluar këtë fazë barbarie politike. Dhe jemi gati ta bëjmë të gjë. Ky është rekomandim bazë i OSBE-odit. Dhe po ashtu jemi gati për të gjithë rekomandimet e tjera, të cilat sigurisht nuk zgjidhin problemin e besimit apo të mosbesimit, për 1001 arsye tjera, sepse nuk është shpikur akoma një sistem zgjedhor që të japi pakicës shumicën, nuk është shpikur akoma një sistem zgjedhor që të japi Lulzim Bashës pushtetin në tavolinë apo pa e fituar në zemrat dhe në votat e njerëzve, dhe ndërkohë ne kemi një qasje tonën dhe ne do ta bëjmë të. Unë po e them, ne do ta bëjmë të. Votën e shqiptarëve jashtë atë. Duan ata, ne do ta bëjmë të. Ndërsa jemi të gatshëm të bëjmë dhe diçka tjetër që nuk është qasja jonë dhe nuk është diçka që unë për shembull personalisht e shoh me optimizëm, por sidoqoftë për shkak se i kanë rroganisur kokën shqiptarëve, i kanë rroganisur kokën ndërkombëtarëve, votimi elektronik, numërim elektronik, ne kemi bërë testet dhe jemi gati të provojmë të ecim në atë rrugë, që të fusim teknologjinë offline, jo online në votim. Këto dyja, njëra është pjellë e çadrës dhe tjetra është nevojë e kohës, i madje i ka kaluar kohë për të futur votën e emigrantëve, nuk janë në rekomandimet e Odirit dhe jemi gati të fusim. Tani, qasja e zgjedhur nga sekretari ynë për çështje zgjedhore dhe propozimi i tij për
përfshirë Partinë Demokratike, flasim për Partinë Demokratike ekstra parlamentare, jo për Partinë Demokratike parlamentare, qështu, në komision, me një karige dhe me drejtën për të kontribuar dhe për të dhënë opinionin e vetë, është vullneti mirë nga ana jonë për të krijuar hapësirë që të përfundoj i vetmi proces që ne kemi bashkë me ta, me gjithë partitë politike shqiptare po doni, jo vetëm me ata. I vetmi proces, procesi i rregullat e lojës. Reforma zgjedhore përcakton rregullat e lojës. Ligji zgjedhje është rregulloria mbi bazë cilit forcat hynë në fushë dhe zhvillojnë konkurrencën e tyre. I vetmi rast dhe e vetmja pikë ku ne jemi gati të ulemi me ta, të diskutojmë, të dëgjojmë, të pranojmë sugjerime brenda kornizës përcaktuar nga OSBE-ODIR. Për të tjera çështje ne jemi të hapur të diskutojmë, nuk diskutojmë. Ju e keni të drejtën e pjesëmarrjes në Kuvend. Se normalisht mund të ishim ne që të kishim shqetësim se bëheni shumicë. Nuk është i barabartë. Ata nuk marrin një karige që i takon grupeve tuaja parlamentare, ju të keni pjesën tuaj. Dhe komisionet zgjedhore janë barabartë, kështu që i bie të jeni shumicë. Se ju e unë datë sot bashkoheni nesër, ku do shkoni? Unë keni ju. Kurse ne jemi njëra anë tjetër e pa ngjitshme me ju. Ngjitemi dot. Kështu që do të qashim ne për të, jo ju. Se ata kanë një karige që e kanë aty të lirë të përdorin, do vinë, s'do vinë është puna atyre, ne nuk do t'i presim ata në pafundësi. Ne do t'i japim atyre mundësinë që ata të vinë dhe të kontribojnë për të vetëm pikë ku ne kemi një arsye të ulemi dhe dialogojmë. Asgjë tjetër, nuk kemi ne me ta. Zero. Dhe bashkarisht këtu me ju do të diskutojmë edhe përfshirjen në kodin penal të masave të reja për shitjen dhe blerjen e votës. Kemi që i kërkojmë dhe që pyesim ata për këtë punë. Kjo duhet të jetë shumë e qartë për gjithë. Nuk është ideja që bashku me ta ne të bëjmë asgjë tjetër përveç se kaq. Kornizën e përcaktuar nga rekomandimi i Këshillit Evropian në dokumentin e konkluzioneve, pasi u lobua pa fund dhe ju rroganis koka pa fund miqve tyre në familje e Partive Popullore që duam reformë zgjedhore. Dhe e vërteta është që as nuk kanë ardhur thonë ore si e mendojnë këtë reformë zgjedhore. Megjithatë, ne do t'i presim për aq kohë sa pret puna. Dhe nëse nga ana e Komisionit Evropian, nga ana e Bashkimit Evropian, do të kuptojnë se ligji zgjedhor duhet kaluar këtu përpara se sa të merret vendimi për çeljen e negociatave, sepse është i shkruar në tekst, ne do ta kalojmë këtu dhe do t'i referohemi vetëm rekomandimeve të OSBE-ODIR-it, pa përfshirë elementet e tjera. Dhe sigurisht do të jetë një kalim që nuk vlen për këto zgjedhje vendore, dhe s'ka se si të vlej. Nuk mund të fusim depolitizimin e administratës në këto zgjedhje vendore, sepse ajo do një organizim total. Dhe duhet ishte bërë jo thjesht sepse e thot ligji 6 muaj përpara zgjedhjeve, po duhet ishte bërë për arsye organizative. Asgjë tjetër. Vetëm kornizën e OSBE-ODIR-it dhe me deklarimin e qartë sot dhe në vazhdimsi që për ne është kantieri hapur reforma zgjedhore dhe ne do t'i rikthehemi përsëri për votën e emigrantëve dhe me ju jemi gati të diskutojmë çdo aspekt tjetër. Patjetër. Nuk është ligji, nuk është i shkruar në gur dhe nuk lëviz. Nëse ka argumenta, nëse ka mirëkuptim, nëse ka arsye për tripar dhe aspektet tjera, ne jemi të hapur. Ndërsa lidhur me atë karrigen e tyre vlen vetëm për kaq.
Pra si gjë tjetër. Dhe karrika e tyre është me afat, nuk është pa afat. Ata mund të kenë akoma shpresë që këtu do vinë nga qielli negociator, edhe do na ulin tavolin, edhe do na thonë, tani djema, si do ta normalizojnë të punë. Ka vetëm një normalizim të mundshëm, të nevojshëm, të domosdoshëm. Mbyllja e kapitullit 30 vjet, unë po iki, po s'më thire, unë s'rri, po s'më dhe atë që dua, unë po bëj këtë, po s'më bëre atë, ky kapitull do mbyllet tani. Është koha për ta mbyllur. Çdo parti politike kur vjen në kuvend duhet ta mendoj mirë. Vjen në opozitë, është në opozitë, nuk ka zinxri finxri, jo jam në opozitë, po e dua pushtetin të nesërmen e betimit, se duhet zgjedhjet parakoshme. Ato mund të bëhen për propagandë, por nuk mund të bëhen me metoda kërcënimi, me metoda shantazhimi, me metoda bllokimi. Ata mund ta dëmtojnë edhe çeljen e negociatave. Mund ta dëmtojnë, ata po e dëmtojnë. Edhe ekonominë, edhe sezonin turistik, edhe imazhin e Shqipërisë. Gjitha po i bëjnë. Është përgjegjësia e tyre të turpin e ta mbajnë vetë. Por një gjë do ta kenë shumë qartë. Partia Socialiste e Shqipërisë e ka mision historik sot të mbyll këtë kapitull të gjatë zvarritjesh në histori, jo po ulemi, jo po negociojmë, jo po të vi mediatori, jo po të thrasim këtë, jo po të marrim dy ambasador, nuk ka më të tilla. Ka kushtetut, ka ligj, ka mandat. Ne nuk e kemi marrë mandatin për ta negociuar përpara se të vinë zgjedhjet e vitit 2021 dhe s'ka zgjedhjet parakoshme, këtë gjë kur nuk mund ta përcaktoj shantazhi, kërcënimi dhe asnjë lloj negocimi. Zero. Kjo është pjesë e mënyrës se si ndërtohen strategjitë e brendshme, por kjo është thjesht dhe vetëm vullnet I një anshëm I Partisë Socialiste të Shqipërisë në rast se do të gjykojmë ne, po jo për shkak tyre. Jo për shkak tyre. I kemi mundur, edhe ju e bashkë me ata. Ju kemi mundur, do t'ju mundim prapë, mblidheni më mirë, do t'ju mundim më thellë, kështu që bëni mirë që të ndajeni një orë më parë nga ata, jo thjesht kush është mrena, kush është jashtë, por t'i jepni Shqipërisë një mundësi tjetër që të ketë një zgjedhje tjetër, se ato dy siglat ne do t'i çojmë për skrap. Kaq për. Përse? Urdhë? Përse, zoti Gjoni? Urdhoni për procedurë? Të e fjerë më së mërzit? Kjo ta përse? Vazhoni, procedurë. Faleminderit zoti kryetar. Demokracia kërkon dialog, hapur, transparencë politike dhe financiare dhe kompromis. Asnjë prej këtyre nuk e keni ju. Dhe zoti kryeministër, ne nuk kemi një lloj si ata jeni juve, se bashkë në një krevat keni qenë, kur I keni bërë ato ndryshimet dhe masakrën e kodit zgjedhor të 2008-s dhe ndryshimet famkeqe kushtetuese që na kanë sjellë neve sot këtu. Sot na kërkohet që të votojmë një shtyrjen e afatit një komisioni zgjedhor për reformën zgjedhore, një moment që shteti... Të nderuar teleshikues, vijojmë transmetimin e drejt për drejt në radio televizionin Ora, në faqen tonë në Facebook, por edhe në kanalin zyrtar në YouTube, me protestën e opozitës, por njëkohësisht edhe me zhvillimet në seancën plenare, sapo dëgjuam kryeministrin Edi Rama, I cili deklaroi edhe një herë se nuk do të ketë zgjedhje të parakoshme, se në zgjedhjet e 30 qershorit do të shkohet me kodin e vjetër dhe se vetmja ftesë Edi Rama që I bën opozitës është ajo për reformën zgjedhore. Pra, në tryezë bisedimesh me opozitën do të ulemi vetëm për reformën zgjedhore. Retorik politike, sigurisht të gjitha tema që kryeministri sapo përmendi në fjalën e tij janë ato që në fakt ne jemi duke përmendur për atë, përmendi propaganda, shantazhin, kapjen e të gjithë pushtetit, ndërkohë që ne për ato jemi duke e akuzuar.
forma klasike e bërjes retorikës politike që e hedh fajin gjithmonë tjetrit dhe ngushtohesh pastaj që do të marrë në bisedime vetëm nëse ti flet për reformën zgjedhore. Topin e kam unë, penalltin do ta gjuaj vetë, këto janë kushtet e mia, nuk do të ketë zgjedhje përpara 2021-shit dhe nëse ka, këtë nuk do ta përcaktoni ju me këto mënyra shantazhimit e tjera me radhë. Shiko, ai mund të ketë drejtën të i thotë të gjitha këto nga pozicioni që mban. Jo pse është kryeministri i vendit, por pse e ka kakur këtë vend në të gjitha tentakulat e veta. Por kjo nuk do të thotë që duhet të sillet me këtë lloj forme. Aty e kishte opozitën, mund të kishte qenë kaq i hapur për ta ftuar atë për të folur për reformën zgjedhore, ndërkohë që opozita ishte në parlament. Unë i quaj këto thjesht beti mungesë të theksuar të dëshirës dhe të iniciativës dhe të vullnetit të Ramës për të kuptuar se për çfarë bëhet protesta, për të kuptuar se çfarë do jo opozita, por në fakt se çfarë duan ato njerëz që ne ishim duke parë tek pjesa tjetër e ekranit, që hedhin në tokë produktet, që hedhin në tokë, që nuk shikojnë një dritë në fund të tunelit, që nuk e kuptojnë se për çfarë bëhet e gjithë kjo luftë politike. Këto janë gjëra që mua më shqetësojnë realisht. Dhe ata që janë duke bërë protestën sot në Lushje, me siguri nuk janë të shqetësuar për çfarë thot Rama apo Basha në protestë, sepse nuk prekin problemet dhe nuk zgjidhin problemet e tyre. Edhe sikur të ndryshojë kodi zgjedhor, sërish ta njerëzit do jenë pa incentive, do jenë të pa organizuar produktet e tyre. Leku Koka tha lose-lose situation, jam shumë dakord, çfarëdo që të ndodhë ata janë sërish të humbur. Ledian Koka, kryeministri bëri një lloj apologjie për sistemin zgjedhor me cilin aktualisht po funksionon politika shqiptare dhe kanë funksionuar zgjedhjet. Nga ana tjetër, kujtoi edhe se çfarë ndodhi 2 vite më parë. Pra, i kujtoi opozitës se ju lam thuajse gjysmën e qeverisjes, ju lam Ministrinë e Brendshme, Ministrinë e Financave, ju lam të gjitha mekanizmat që të kontrollonit procesin zgjedhor. Çfarë kërkoni tani? Harroj që t'i lindë opozitës edhe bandat kriminale, janë ato banda që kanë dalë në përgjimet e dosjes së Durrësit. Është akulloria kryebashkiaku i Durrësit, i cili flet me personat e inkriminuar në shijak dhe jo vetëm, personat të cilët dihen tashmë publikisht dhe nuk është çështja për ne. Çështja është që vetë qytetarët e dinë fare mirë se çfarë është bërë në zgjedhjet në Durrës, se çfarë është bërë në zgjedhjet në Dibër. Si e shpjegoni faktin që në krye të reformës zgjedhore vuri pikërisht zotin Gjiknuri, njeriu që ka më shumë akuza për shitblerjen e votës, të paktën sipas atyre që ka rezultuar nga përgjithësia. Zoti Gjiknuri është një person nën akuzë se ka firmosur dhe ka qenë pjesë e një skeme e cila parashikon ndërtimin e 1 kilometri rrugë për 22 milion euro. Dhe kjo ishte konflikti që zoti Gjiknuri u kap gafil dhe për këtë zoti Gjiknuri u bë kurban. Por zoti Rama së pari ka mësuar teorinë që njerëzit bën kurban dhe më pas, kur shef që ata mund ta shantazhojnë, mund ta përfshinë në atë që konsiderohet një krim, i cili ende nuk po hetohet, siç nuk heton shumë gjëra tjera sot nga prokuroria, atëherë zoti Rama i bën atyre amnistinë dhe më pas i amniston. Por besoj që dërgimi i zotit Gjiknurit te Komisioni i Reformës Zgjedhore është edhe një lloj lëvizje tektonike e brendshme e padukshme për momentin brenda Partisë Socialiste, ku me të cilën janë bërë disa korrigjime, ku hiqet zonja Gjylameti, e cila është paktën e informacionit që kemi, është në konflikt tashmë me zotin Velie dhe konflikti ka shpërthyer sidomos në kongresin e fundit, ku pavarësisht pompozitetit me cilin u transmetua dhe u mundua që regjia qendrore e RTV-s ta pasuron atë, duke shumë mirë pra që pjesëmarrja dhe prezenca sidomos Partisë Socialiste të Tiranës nuk ishte ajo që duhet, pavarësisht se gjatë fillimisht u punuan shumë me SMS dhe ne kemi parë ato. Nuk mund bëjmë sikur nuk kemi parë, u punuan me SMS, pam edhe se si furgona për të marrë pjesë në prezantimin e kandidatit për Tiranën erdhën. Teksa ne flasim, ka edhe her pas here shtyrje të protestuesve me policinë. Unë mendoj që nëse ka diçka që po e dëmton kauzën opozitare realisht, është kjo lloj mizanskene, quhet mizanskene në protestë. Unë nuk mendoj që opozita do të jetë duke bërë shtyrje dhe tërheqje me policinë. Nëse opozita e ka seriozisht që do të kundërshtojë dhe do ta ngrejë tensionin politik, unë mendoj që ai rrethim duhet çahet dhe duhet çahet dhe rrethimi tjetër. Gjithmonë duke parë nga pozicioni i opozitës. Unë mendoj që nuk kemi nevojë as për të shtyrë, as për të tërhequr. Unë mendoj që ka nevojë për një zgjidhje dhe zgjidhja duhet të jetë, le të themi, zgjidhje politike, një zgjidhje e cila edhe një herë ne kuptojmë që klasa jon politike imature, edhe pse është sot 30 vjet e kusur, nuk e prodhon dot. Ata dolën jashtë dhe tani duan të futen sërish brenda. Pse dolën, tha kryeministri? E kishte fjalën, kur thot ata, e kanë fjalën edhe për
deputetët që lanë mandatet, por edhe këta protestues, çfarë duan, çfarë kërkojnë, përse duhet të shtym të kordon policia. Shiko, është vështirë betit që ne të dekriptojmë një fjalim shterp të kryeministrit Edi Rama, që vjen vetëm 4 ditë përpara se në Tiranë të mbri zëvendësimi sekretari amerikan i shtetit vetëm me Palmer, njeriu i cili do të vinë në datën 9 prill, do të ketë takime me kryeministrin Rama, me liderin demokrat Basha. Por që ta freskojmë disi, le të themi, memorien e qytetarëve, zoti Palmer është njeriu që në një datë 20 shkurt telefonoi dy lideret e opozitës, zoti Basha dhe zonjë Piramida. Ata nuk e di se çfarë ka shtyr zoti Rama, po ta dëgjojmë sërish përse flet nga fotografi. Besoj është replika me zotin Gjon. Në fakt ule me 1, ata thonë 19, ajo është numri fiksuar. Dhe është një numër që e keni thajuar vetë atje ke Shqupi, e keni përsëritur vetë pa pushim, e keni shpërndar pa fund nëpërmjet kazanxhive dhe qimkadrive tuaj, dhe tani prapë vazhdoni, gërë zotri, nga gjithë procesi i të ashtu quajturit dekriminalizim në grupin parlamentar të Partisë Socialiste të Shqipërisë në mandatin e shkuar, ka pasur vetëm një person të vetëm me një dënim në të shkuarën që e prekte ligjin. As edhe një tjetër. Dhe ka pasur dy raste tjera, një që i takon grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe një tjetër më parë që janë përfshirë në procese të natyrës penale, jo për të shkuarën, jo për dekriminalizimin, po për akte të kryera gjatë periudhës së ushtrimit të detyrës së deputetit. Ku janë këta 18-19? Ja ku janë këtu. Është e pavërtetë. Grupi ynë parlamentar është një grup i cili harmonizon të gjitha shtresat përfaqësuese të gjithë teritorit të Shqipërisë. Dhe e kam thënë një herë, si në çdo grup parlamentar, ka deputet që janë aktiv në parlament, ka deputet që vinë nga teritoret dhe që kanë fuqi të madhe për faqësimin territore dhe prandaj nuk janë aktiv në foltorën e parlamentit dhe nuk mund t'i gjykoj dot. As Andi Kadriu, as Kadri Lubonja, as Yll Kadri Kadriu, se ta janë ata që me dhe mek mbajnë flamurin e intelektualizmit të Kazanit. Raqë, për sa të përket ty, unë me ty kam një ndjenjë solidariteti se jemi dy viktima të shoqatës për mbrojtje nga boja. Ti pa dhe fat se more bojt bukur, bojt kuqe që për fat keq është vetë nga boj që përdor doktoresha e shkencave horoskopike, se thonë që Gjani shifet më mirë kur i hudhet pak e kuqe se ngrihen ato shejtanët për tjetë për shef se kështë shejtani me madhe. Unë e mora të zezë se boja Partisë Muslimit dhe zezë, dhe ata nuk shofin gjë tjetër, ata shofin bark dhe zi dhe bark. Kështu që Ralf mos u shqetëso për shëndetën e presidentit, junta ja uroi shëndet paqë zoti president në kor mund bulevard, presidenti u lehtësua nga ajo bar, shif pjesën tjetër të presidentit, edhe kur presidenti thot i legjitim, mos u merr me kë ishim ne në krevat, po shif pse ta thot ai ty. Faleminderit. Teksa kryeministri Edi Rama fliste sërish në parlament, ka patur përveç përplasjes protestuesve për të thyer kordonin e policisë, ka patur një moment përplasje edhe mes vetë protestuesve, një zënk të cilën kemi patur mundësi ta shohim në këto momente, drejt për drejt. Nuk e dim se çfarë ka shkaktuar këtë përplasje të vetë protestuese, por ndoshta momente tensioni brenda. Me shumë mundësi ka shpeshherë informacione për persone të infiltruar që vinë kryesisht nga radhat e policisë, policë civil, të cilët futen mes turmës, xhirojnë persona dhe më pas ta persona shoqërohen dhe arrestohen në mazë. Dhe kam përshtypjen që kjo është kryer në një, le të themi, në një
situatë frustruese për protestuesit dhe nëse dikush identifikohet si tillë, ajo është edhe shpërtimi që pam pak më herët. Beli Besoj, do të kthehemi tek zoti Rama. Do të kthehemi sërish tek zoti Rama, tek ajo që ai artikuloi, pra që nuk i hap rrugë opozitës, nuk kemi për t'i hapur rrugë, tha, dhe ato që braktisën dhe shkelën me këmbë të drejtën, nuk do të kthehen përmes një pazari. Pra, në këto momente, kryeministri përjashton krejtësisht mundësinë e një marrëveshje mes palëve. Por, a do të ndryshojë diçka me ardhjen e palmerit në Tiranë në datën 9 prill? Mbaje këtë thelim që lexoj sot zoti Rama, ndoshta edhe disa tjerë që mund bëjnë kuadrin e bashkisë që duam, dhe krahasoj me atë që do bëj një ditë pas takimit me zotin Palmer. Dhe më pas me ato që do bëj mbas disa takimesh tjerë, sepse mbas zotit Palmer pritet që në Tiranë të vjerë edhe një tjetër ndihmë sekretari i shtetit që është njohur shumë i mirë i Ballkanit dhe sidomos situatës Shqipëri që është zoti Jonathan Moore, dhe shikojnë këto deklarata dhe shikojnë këtë. Dhe ardhja e zyrtarëve amerikanë shënon një pikë të dytë, që mund të jetë pika e kthesës në mënyrën se si do të sillet pastaj lideri i mazhorancës me opozitën. Pa diskutim, po kjo do ndryshojë. Deri në këto momente, ndërkombëtarët europian nuk e kanë ndryshuar situatën. Atëherë, ndërkombëtarët europian dhe ndërkombëtarët ndërsi që përveç mesazheve të para që u bën në vigjilje të dorëzimit mandateve nga opozita, pra që u këshillua dhe është normale që ashtu do të ndodhte, që i këshillohet opozitës mos të dorëzojë mandat, sepse realisht ishte një rast sui generis, i fundit është ai rasti Aventino në Itali dhe disa raste sporadike, një në Panama mos gabon dhe një tjetër një parti lokale në Egjipt. Sigurisht që krijimi precedentëve dhe aq më tepër krijimi precedentëve në rajonin e Ballkanit i shoqëron komunitetin ndërkombëtar, qoftë Europën, qoftë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe për shkak specifikës që ka fuqia e barutit në fjalë. Që do të thotë, ata e bën aktin e tyre, por unë në mënyrën se si ata i thonë se kanë hershtur mbas momentit dorëzimit mandatit. Deri sot ajo më lën të kuptoj që diçka ka ndryshuar në qasjen e ndërkombëtarëve. Në gjithë Elira Gjoni, në gjithë këtë fjalim që mbajti kryeministri, që ishte shumë entuziast dhe që përjashton çdo mundësi e marrëveshje me opozitën, ka të bëjë ndoshta edhe deklarimi i dieshëm i komisionerit Han, i cili tha se do të rekomandoj antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian së bashku me Maqedoninë e Veriut. Pra duket se kryeministri ka marrë zemër nga kjo deklaratë që, le të themi, është një notë pozitive për mazhorancën, ose i jep pikë mazhorancës, pavarësisht kushteve aktuale të politikës brendshme. Beti na futen në një diskutim që është sa i nxehtë dhe aq edhe prekës, po unë dua që të jem pak shumë e drejtë për drejtë, edhe çike hidhur në këtë fakt, në fakt unë nuk besoj fare se Shqipërisë do t'i hapet ndonjë dritë jeshile, apo të që as e verdhë jo, për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian për shumë arsye. 50% të fajit e kemi vetëm dhe 50% e ka gjendjen në të cilën është Bashkimi Evropian. Me zgjedhjet që janë duhet ta marrim seriozisht komisionerin Han? Jo, nuk është, jo. Duhet ta marrim si një deklaratë të tillë të zakonshme politike dhe ta interpretojmë vetëm si të tillë, dhe ai nuk e ka mbajtur atë qëndrim as zyrtar, as nuk e ka. Ai flet në emër personal, nuk flet në emër të komisionit? Jo, po ishte një dëshirë që ai bëri. Nuk është se renditi disa arsye për shkak të cilave ne kemi arritur në përfundimin që Shqipërisë do t'i hapet drita jeshile. Ai thotë ne dëshirojmë që Shqipërisë t'i hapet drita jeshile. Dhe midis dëshirimit dhe marrjes së një vendimi është në mes një hendek që Shqipëria nuk ka për ta kaluar jo në këtë qershor. Shikoj, do duhet të bëjmë të jemi të ftohtë me analizën që bëjmë në këtë aspekt. Që nga 2013-ën, nuk e di nëse është rastësi apo jo, që në 2013-ën që rilinja ka ardhur në pushtet, ecuria jonë drejt Bashkimit Evropian është 0. Ka qenë ngadalt, ka qenë ngadalt është progresive, kjo është 0, sepse hapi i fundit që ne kemi bërë me Bashkimin Evropian është 2013. Gjithçka tjetër 2014 ka qenë si produkti 2013. Na u premtua qershori. I këtij viti, okay, ne mund të vazhdojmë të dëshirojmë, mund të vazhdojmë të themi edhe fjalë të mira. Nëse duam ta shikojmë gjendjen realisht ashtu si është, me zgjedhjet që janë duke ardhur për Parlamentin Evropian. Ne kemi zonin Frankenstein që është kaq i afërt me Shqipërinë. Edhe ai vetë është i zënë me fushatën për të zgjedhur vetë. Do të thënë Parlamenti Evropian, Bashkimi Evropian kanë problemet e veta të brendshme për të cilat nuk mund të rrezikojnë duke luajtur me kartën shqiptare apo me atë të Maqedonisë së Veriut, ndërkohë që i kërkojnë votën vendeve të tyre. Jemi ne një kartë rrezikshme, është një lloj sikur në Shqipëri të dalësh të bësh fushat me një kartë që ne nuk e durojmë. Në këto momente, meqense Greqia i ka zgjidhur çështjet me Maqedoninë e Veriut, ekziston mundësia që Maqedonia e Veriut të ecë përpara më vete duke u shkëputur nga Shqipëria. Absolutisht, sepse Maqedonia nuk ka asnjë problematik të cilën ka Shqipëria.
Maqedonia nuk ka më një problematikë as me vetë Greqinë, po ta doni. Një ditë më parë, përpara nesh, është që në 2005 vizita historike në Shkupet Ciprasit. Dy çunat e mirë bën nga një selfie dhe tregojnë që tashmë mbas 30 vjetësh ne gjetëm gjuhën e përbashkët. Ndërkohë që ne, edhe pse nuk duket, ne jemi në një konflikt të hapur dhe të serioz me Greqinë. Greqia ka rritur tonalitetin, ka rritur retorikën, i fundit ka qenë vetë kryeministrit Tsipras, i cili ka kërkuar dhe i ka thënë Tiranës do t'ju vë vetom nëse nuk zgjidhin çështjen e pronave të minoritarëve në Himar. Unë mendoj që sigurisht kjo është një kartë e fortë e përdorur nga kryeministri grek, por kjo është Greqia. Për hallin e kryetarëve që i konsideron të vetët, që ndoshta mund mos jenë vetët, bën namë, ndërkohë Shqipëria sot e gjithë ditën nuk ka asnjë reagim zyrtar nga ministri i jashtëm Gencaka apo qoftë nga kryeministri i jashtëm Edi Rama, përvrasin një shqiptari në mënyrë makaber në mes të burgut të Korridalos, ku policia greke hap portat që një qytetar të vritet dhe sot e gjithë ditën kjo qeveri, kjo ministri i jashtëm nuk ka asnjë reagim. Ministri në këto momente po merret me targat, po merret me pasaportat diplomatike, po merret me pensionistët e ministrisë që duhen kthyer, me njerëzit që duhet vinë të punojnë tek Selia. Kjo është diferenca mes Shqipërisë, Greqisë dhe Maqedonisë. Imagjinoni çfarë do kishte ndodhur sikur të një minoritar grek ishte vrarë. Jo, ne kemi rastin e fundit Kaçifas, ai u vra atje, imagjinoni sikur të ishte në burg, që domethënë ai supozuar që do kishte ushtrin greket në kufi. Tani për të kthyer sërish tek aktualiteti, në rast se Shqipëria nuk e merr rekomandimin për hapjen e negociatave të antarësimit me Bashkimin Evropian, kryeministri do të ketë një alibi për të thënë që është faji i opozitës me protestat, me lënien e mandateve, me gjithë këtë krizë politike që është shkaktuar. Po, duke hequr totalisht përgjegjësinë e tij. Okej, dakord, këtë vit kishim ne protesta, sikur nuk kemi pas 2017, po ndërkohë ne sapo thamë që ai ka qenë 2014-ën, që e ka zero progresin dhe kjo nuk është për fajt e opozitës. Sigurisht, ka pjesën e vet të fajt, pa pikë dyshimi. Domethënë që ti je pjesë e saj. Cili ka faj opozita? Shikoj, që ti të marrësh hapjen e negociatave. Cilën reformë ju kërkua opozitës do votonte? Reformën e drejtësi po deshe dhe opozita nuk votojë. Shiko, ne jemi dakord, po duhet të kesh diçka parasysh, domethënë që të hapi ai negociatat dhe të ketë palën në tavolinë, ai këtë e bën në mënyrë institucionale, në jo në mënyrë dëshirore. Dhe institucionalisht ai një opozitën në parlament. Kur ti si ke opozitën në parlament, se mund të marrë ai seriozisht? Çfarë ndodhi nga 2017 deri në shkurt të 2019? Ta sigurojnë. Pyetja është shumë konkrete. Çfarë ndodhi ose çfarë bëri kjo opozitë keq, e cila eksionoi mosmarrjen e statusit të kandidat vitin e kaluar? Për çfarë sy nuk u bë? U kërkua reforma drejtësi, u votuan që në 2016-ën. U kërkuan disa ndryshime të tjera, u bën që në kohën kur ashtu. Që do thotë, duket se ka një problem, ka një ngërç mes Komisionit, mes Bashkimit Evropian dhe Vendit Bashkimit Evropian me Shqipërinë. Dhe ajo që ne harrojmë është që në 2017-ën ishte Holanda, ishte Gjermania, madje ishte edhe Franca, vende që zoti Rama i konsideronte mike dhe ka pasur raporte po cilët tashmë janë prishur, që dolën kundër dhe zoti Han mund thotë nga mëngjes deri në darkë që po Shqipërisë do t'i hapen, do t'i jepet rekomandimi dhe rekomandimi ka 5 vjet që jepet, por ama janë vendet skeptike dhe jo skeptike, po vendet kundërshtare drejt për drejt, të cilët janë kundër çështjes negociacionit në Shqipëri. Pse? Interesant fakti që dhe ministri holandez i drejtësisë që pak ditë më parë ishte në Shqipëri, doli në një konferencë shtypi me ministrin Gjonaj, deklaroi që protestat e opozitës janë e drejtë dhe nuk e shqetësojnë fare. Nuk duheshin lënë mandatet, kërkoj një qasje tjetër për opozitën, edhe unë veta kam qenë në opozitë dhe kam pritur zgjedhjet, por nga ana tjetër me të shkuar në Holand, pastaj ndryshoi qendrim, foli për drogën, foli për zgjedhjet, foli për situatën e tensionuar politike, por veçanërisht çështjen e drogës, e cila mbetet një fakt shqetësues. Sa herë që flitet për më përpara ne dhe mund ta kishim blerë të gjithë qendrimet e dyanshme që mbajnë politikanët evropianë sa herë që vinë në Shqipëri, por për fatin ton të mirë apo të keq tani edhe i ndjekim shumë, edhe kemi mundësinë që të shikojmë këtu dhe atje se çfarë thonë. Përveç holandezit kemi dhe rastin në një emisionin në Gjermani ku u pyetën për Brexit dhe për Shqipërinë dhe ka marrë ky emision një konotacion totalisht negativ ku Shqipëria sulmohet, domethënë si në thonjza.
Imagjinoni që Anglia do të dëshironte, Britania e Madhe dëshiron të dalë nga Bashkimi Evropian dhe me një do ta zvendësojë me Shqipërinë sigurisht në konotacion negativ dhe pastaj e gjithë biseda u shndërruan në idenë që si mundemi edhe të pretendojmë dhe të imagjinojmë që në mesin tonë do të vijë Shqipëria. Tani retorika politike në BE është të krijojmë klubin e elitës, pra të kemi dy bashkime evropiane, një që është për vendet elitare dhe tjetra që të jetë për vendet që nuk e meritojnë të jetë aty, por që s'kemi çfarë të bëjmë dhe që nuk do ndodhë asgjë përpara 2025-s. Unë shikoj me shumë ftohtësi marrëdhëniet e aprimin tonë në Bashkimin Evropian para 2025-s absolutisht asnjë hap. E di pse ishte Vazhdon protesta e opozitës, vazhdimisht kemi fjalime. Është kryetari i PD-së zoti Kuvendit. Zoti Kuvendit, i cili po flet përsëri, sot mungon zoti Basha. Është në një tjetër takim? Është në pak me informacionet që janë shpërndarë nga Partia Demokratike, është në Berlin duke zhvilluar takime me zyrtarë të lartë të CDU-s. Por kam përshtypjen që as CDU-ja, as CSU-ja, asnjë nuk e ka mendin, është ai që tha pak më hajrat e tjera, realisht ata janë të shqetësuar dhe janë të fokusuar për zgjedhjet e tyre në maj. Por do duhet ndalesha pak vetëm tek çështja e vendeve skeptike. Pse ishte ministri holandez në Tiranë, ministri i drejtësisë, dhe ministrat më të rëndësishëm të kabinetit qeveritar për shkak specifikës që ka, sepse është dhe i drejtësisë, është edhe i rendit në një farë tonë. Çfarë ndodh? Në qaqet ngushta zoti ministri ka ngritur shqetësimin që autoritetet shqiptare, pra pikat e kontaktit autoriteteve shqiptare nuk i furnizojnë informacione shtetit holandez, pra policisë holandeze për elementet kriminale. Si shpjegohet që ato deklaratat forta që bëri tek media vendase, ai nuk i bëri, nuk i artikuloi në Tiranë. Nuk ishte informacionin e dur, kishte frikë të... Shembulli i diplomacisë delikate holandeze është shëmbulltyra e zotit Basha dhe ne e njohim tashmë këtë sigurisht që ata në publik do mbajnë të qëndrimin që mbajnë, por ama atje kur flasin edhe ata politikanë janë, edhe ata i përdorin mekanizmat kur flasin me gjuhën e hekurt, me gjuhën e drunjt, atë mesazhet që ne në fakt do duhet i kishte dhënë që këtu. Por mirë që i dha dhe ne i kemi fakt. Zoti ministër ka shqetësimin se grupet kriminale shqiptare që operojnë tashmë dhe kanë marrë pothuajse në kontroll gjysmën e portit të Rotterdamit, i sjellin miliardat e tyre në Shqipëri. Dhe kur ata kërkojnë informacion tek Interpoli shqiptar ose tek pikat e oficerëve shqiptar, informacioni ose nuk u shkon fare, ose i shkon me shumë voneze, i shkon i cunguar. Që do thotë, ky është problemi që shtetet kanë me Shqipërinë, shtetet skeptike. Nuk është sepse ne gjithë pyesim, si ka mundësi që fundit kriminalët shqiptar bëjnë krime në Holandë dhe kostën e mbajmë ne. Po jo, ne mbajmë kostën e qeverisës dhe faktin që kemi institucione që nuk bashkëpunojnë me shtetet. Në këto momente, protesta e opozitës... Ka përfunduar. Jo, ka përfunduar, marshimi do të vijoj nga ato që na raportojnë gazetarët ta në terren, do të vijoj për tek kryeministria. Është kjo strategjia e ndjekur edhe në protestat e kaluara, herë tek drejtoria e policisë, herë tek Ministria e Brendshme, kësaj radhe me sa duket do të shkojnë tek kryeministria në shenjë simbolike. Shiko, opozita nuk mund të bëjë më shumë se kaq, sepse edhe po... Sot protestës ose në ballë të saj është bashkuar edhe një mask. Janë disa maska, tilla janë sot protestën vetë. Që nuk i kemi parë herë të kaluara. Protestën vetë sot ka qenë simbolike, pra me të rinj që janë të lidhur me zinxhir, me idenë e personave që janë shpresa e tyre është kapur peng, dhe me piramidën. Kanë munguar sot fjalimet e figurave qendrore të opozitës. Sepse është konsideruar si një protestë e të rinjve të opozitës. Dhe sot kanë folur vetëm të rinjt kryetarit të forumeve të përkatëse, zonja Kërpaçi për LSI-n dhe zoti Kolliçi për FRPD-n dhe për Partinë Demokratike, por edhe të rinjt pjesë e antarësisë së tyre. Sigurisht që kjo është, le të themi, ajo që i kërkohet opozitës. Protesto, por mos bëj dhunë. Unë mendoj që e kundërta do të ishte nëse opozita e ka serioze, pra diçka më shumë duhet shkoj, një lloj presioni më i madh duhet tregohet sepse ka rrezik dhe ka gjasë që protestat kthehen në një retorik të lodhshme, e cila më pas e zbe jo vetëm interesin e opinionit publik, por edhe vetë interesin atyre që janë aktiv në protestë. Që thotë duhet gjenden mekanizma, duhet gjenden mënyra që protestat të kenë sens. Të kenë sens, por mbi gjitha të mbahen gjallë. Protesta e radhës do të jetë ajo e datës 13 prill, është lënë ora 18 e pasdites. Kam përshtypjen që protestat mbas ardhes së zotit Palme, pra zyrtarit lart amerikan i cili do të negociojë, ndoshta mund të kenë një lloj zbeje, ndoshta mund edhe mos zhvillohen, pra varet se çfarë do ndodhi, por kam përshtypjen që ajo që do ndodhi dhe që do thotë zoti Palmer do të jetë fillimi i zgjidhjes së krizës, sepse edhe një herë thashë edhe herë, fëmia 30 vjeç politik që ne kemi sot, nuk arriti, nuk është në gjendje të prodhoj një zgjidhje. Unë shpresoj që mos jetë ajo zgjidhja business as usual,
kur gjithë secili merr atë që i takon në fund fare, ai që është biznesmeni lushnjar që po derdh qumshin në këto momente në ku do të shkoj pastaj gjithë ajo retorike e zotit Rama që thotë mos shpresoni zgjidhje përmes një pazari për sa kohë. Në të njëjtin vend ku shkuan retoriket e Lulzim Bashës në Çadër 2017 dhe të retoriket e zotit Rama po në të njëjtin vit. Në të njëjtin vend dhe nuk po e them për çështje etike. Nuk besoj. Shiko, kjo shpresa jonë që gjithmonë të jetë Amerika polici që na zgjidh problemet, edhe kjo është bërë pak e lodhshme, po të shikojmë me kujdes. Duhet një kujdes i madh se tani dihet domethënë mos interesimi i politikës amerikane për Ballkanin, për sa kohë që në Shqipëri aq më tepër e kanë të sigurt që nuk guxon kush që të prishi stabilitetin ose që të shkojnë ndesh me interesat amerikane. Kështu që unë besoj që zoti Palmer thjesht do vi të kujtojë edhe një herë që kush nga ju të dy ose të tre guxon që të prishi stabilitetin e rajonit ose të vendit, ta dim që tani dhe të merremi nëse ka vërtet synimet të tilla. Unë nuk besoj që ka synimet të tilla, prandaj edhe thjesht do të vihen disa pika mbi i, por nuk e, domethënë, kam përshtypjen që nuk do të jetë si 2017, sepse as protesta nuk ka vajtur akoma në atë gjendje. Unë akoma jam duke u munduar që të kuptoj se cili ishte bekimi apo gjëja e fundit që e bindi opozitën të heqë dorë nga mandatet, sepse është një vendim që akoma dhe pasi pasi ka ndodhur, ne e dim që nuk ka marrë mbështetje nga absolutisht as një ndërkombëtar, as nga amerikanët, as nga europianët. Atëherë do të shohim se çfarë do të ndodhë, nuk e di pari javën tjetër me vizitën e Palmerit dhe pastaj se çfarë do të ndodhë në datën 13 prill. Belian Koka, unë falenderoj që ishe në studio me mua, gjithashtu Elira Gjoni. Të nderuar televizionistët, ne udhëzojmë të transmetim të drejt për drejt duke ndjekur fillimisht zotin Ditmir Bushati, ish ministrin e jashtëm, i cili po flet dhe sërish do të kthehemi në studio me Sonila Meçon dhe Dritan Hilon. Mandateve si instrument politik për të arritur një objektiv të caktuar, qoftë rrëzimin e një qeverie, ndrimin e një kryeministri, apo provokimin e zgjedhjeve të parakoshme. Aq më tepër në kushtet kur ky kuvend u konstitua mbas të zgjedhjeve të 2017-s, cilët u organizuan me një qeveri të përbashkët, ku institucionet kyçe u drejtuan nga opozita në atë kohë, ku ky kuvend u pranua mbas zgjedhjeve 2017-s edhe nga opozita, teksa bëri betimin këtu dhe një pjesë të punës për rreth një vit e gjysmë. Është po ky kuvend dhe këto zgjedhje, cilat kanë marrë certifikatën e OSBE-Odirit dhe ne gjithë kemi pranuar që OSBE-Odiri është autoriteti ndërkombëtar i pa diskutueshëm për sa i përket standardeve zgjedhore. Megjithatë, nuk mund ta mohojmë faktin që boja, vezët, vaji, mielli në parlament kanë dalë sot në rrugë. Dhe sot në rrugë janë zëvendësuar qoftë nga kapsolli, nga përplasja muskujve, gabimisht do të thoja me policinë, dhe tek baltosja institucioneve të shtetit shqiptar. Duke dalë nga parlamenti, unë jam i bindur që opozita ka dëshmuar një lloj frike dhe një lloj kapitulimi. Por kjo nuk mund na bëjë ne të jemi arrogant. Kjo nuk mund na bëjë ne të shpenzojmë orë tëra duke u marrë me protestat e opozitës. Ne nuk mund bijem në kurthin e profecisë vetëpërmbushse. Ne jemi Partia Socialiste e Shqipërisë, ne jemi socialist, demokrat, progresist. Ne duam që ndërtojmë një shoqëri drejtë, një shoqëri më të mirë, për fëmijët tanë, por edhe për fëmijët e opozitës që mungon këtu në sallë. Kjo është arsyeja që unë mbështes propozimin e Damian Gjiknurit për t'i ofruar një hapësirë më të madhe të gjithë aktorëve politik. Sepse demokracia nuk ke konceptoj si procedurë thjesht. Demokracia procedurë është zëvendësimi formal i listës të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por demokracia është edhe thelb. Dhe fakti që ne krijojmë mundësinë për një marrëveshje të ardhshme për kodin zgjedhor, për rregullat e lojës, qoftë me opozitën parlamentare, por mbi të gjitha me opozitën politike, besoj se është shpreha më e lartë e ndërgjegjësimit që ka Partia Socialiste e Shqipërisë, socialistët progresistët shqiptar për fatet e demokracisë dhe për fatet e Shqipërisë. Këtu ka burra e gra që kanë hyrë në këtë sallë që nga 91-shi.
Ka burra e gra që kanë kontribuar për këtë vend. Akoma s'ka parë gjë akoma. Që nuk është plotësuar asnjë kërkesë e tyre, do ketë sërish protesta. Është vërtet që nuk është plotësuar. Jo vetëm që s'është plotësuar asnjë kërkesë e studentëve, por përkundrazi i kanë futur në një qertull që e shton akoma më shumë mungesën e funksionimit të universitetit. Por si gjithmonë, që kemi përballë një si jeni mirë? Mirë, faleminderit. Kështu që është një situatë që jemi akoma në periudhën e sensibilizimit. Shqiptarët janë sensibilizuar më shumë se çdo tjetër. Por sensibilizojmë socialistët në parlamentin e Edi Ramës dhe po sensibilizojmë edhe atë pjesë të rilindjes e cila e kupton vetë që çdo gjë ka marrë fund, por është vetëm një zvarritje që shton më shumë dëmi në radhët e Partisë Socialiste se sa politikësh opozitës vërtet shqiptare. Kohë është lajmëruar për një protestë në 13 prill, një protestë masive. Çfarë pritet? Para një herë protesta nuk do të ndalojmë. 13 prill, 23 prill, si të vi derisa në Shqipëri të vendoset një herë dhe përgjithmonë një sistem. Një sistem i vlerave dhe jo sistemi antivlerave që ka ngritur Edi Rama. Vendoset ai sistem ku çdo njeri që vjen në Shqipëri mos ta mendojë Shqipërinë si parajsën e drogës, të seksit dhe të paras, spisët, por ta mendojë Shqipërinë si një vend evropian që vjen dhe është i barabartë, si në Francë, si në Itali, si në Gjermani, përballë ligjit je i barabartë. Jo sepse këtu je ndërkombëtar dhe përballë ligjit nuk je i barabartë, por shqiptarët duhet shkojnë, ata që s'kanë mundësi të paguajnë dritat, ata që s'kanë mundësi të paguajnë faturat e ujit, ata që s'kanë mundësi të kalojnë dhe ke vizat e bardha se ju ka ikur mendja nga varfëria, të futen në burg, ndërsa ata që vinë këtu shkatarojnë Shqipërinë, shkatrojnë të ardhmen e fëmijëve shqiptarëve, ata që bëjnë palë me krimin organizuar, ata që mbushin dhe mbyllin syt me parcelat që mbyllen me drogë, e të gjitha kështu me radhë, dhe ata do ta kuptojnë që nuk do të jetë më Shqipëria parajsa e tyre, por Shqipëria do të kthehet një vend normal dhe vetëm me largimin e Edi Ramës ai do të bëhet një vend normal. Pse në darkë protesta 13? Sepse është një mënyrë tjetër, një sjellje tjetër, dhe ajo që dua të them është që nga ana e kushteve atmosferike kemi menduar si një gjë shumë më të mirë. Konsensusi është shumë i thjeshtë. Zgjedhjet e parakohshme ku të ketë zgjedhje të lira dhe të ndershme, s'ka më asnjë gjë tjetër. Çdo gjë e rëndësishme është që shqiptarët të kenë zgjedhje të lira dhe të ndershme. Edi Rama është regjizori, skenaristi dhe aktori kryesor i gjithë procesit makabër të zgjedhjeve të 2017-t. Këtë nuk e kemi vërtetuar ne, këtë e ka vërtetuar prokuroria shqiptare, këtë e kanë vërtetuar mediat e huaja, dosja 339, dosja 184 që ka gjëra akoma dhe më të rënda, ku automatikisht në dosje 184, dhe kjo është një nga arsyet që e vret më shumë Edi Ramën dhe e largon nga e vërteta, por i dhe merret me barcaleta, është sepse në ato përgjime të dosjes 184, Edi Rama ka treguar dhe ka, po themi, demaskuar skemën e votave në këmbim të parcelave të Ashashit, ato që përdori në 2017. Reforma zgjedhore është një proces që për hir të vërtetës, nëse nuk garantohet shitblerja e votës dhe nëse nuk garantohet, po themi, ndalimi përfundimisht i shitblerjes votës dhe përdorimit të bandave kriminale, ju mund bëni reformë zgjedhore dhe ne mund bëjmë reforma zgjedhore të shkruara dhe të gdhëndura në shkëmbinj, por nëse nuk do të ndalohet ky proces, i cili deformon dhe i cili shkatron gjithë procesin zgjedhor, ajo është e kotë. Teori dhe deklarata mbi demokracinë në Shqipëri kemi dëgjuar pafundësisht, por për hir të vërtetës kanë zbatuar vetëm të kundërtën asaj që kanë thënë, dhe sot e kësaj dite vazhdojmë të jemi mbas 30 vjetëve tranzicion. Mbas 30 vjetëve shikoni gjithë ta qindra miratrin që duan të largohen nga Shqipëria, sepse nuk kanë asnjë të ardhmë këtu. Reforma të shkruajtura në letra dhe nuk i zbaton, kemi votuar reformën drejtësi. Është shkruajtur e zezë mbi të bardhë. Më thoni kush nga pikat e reformës drejtësi është zbatuar sipas asaj çfarë është votuar në 21 dhe 22 korrik. Domethënë, hipokrizi dhe demagogji me shqiptarët u lodhën. Ne nuk jemi budollëj. Nuk jemi as të pashkollë,
nuk kemi ato mundësi dhe ato shansë që mund kenë të gjithë qytetarët e tjerë europian të vendeve të Bashkimit Evropian, por unë ditë them që shqiptarët janë të zotët që të marrin fatet e tyre në dorë. Unë ditë them që në shtëpinë time nuk vjen bëhet dot zot komshiu. Kështu që kjo është shumë e thjeshtë dhe për çdo gjë tjetër ne jemi të qartë në rrugën tonë, jemi të vendosur, sepse në fund të ditës, nëse të gjithë këta ambasadorë që janë këtu dhe që na flasin për demokracinë, do t'ju japin qindrat e mira shqiptarëve bukën e përditshme të fëmijëve e tyre në tavolina. Nëse këta ambasadorë që na flasin për demokracinë dhe për vlera që në vendin e tyre po të ndodhte, ju ikni në burg, por zhdukeshin me 10 breza politikisht, të bleje votën me bandat dhe krimin e organizuar, u them të gjithë këta njerëz presin nga politika e vendit tyre, presin nga njerëzit e tyre, presin që fëmijët e tyre të kenë të ardhmen të garantuar në Shqipëri. Ambasadorët ikin dhe vinë. Ambasadorët rinë 2 vjet, rinë 3 vjet, kthehen si mbretër në vendet e tyre dhe pastaj kthehen në normalitet, por ajo që dua të them është që në fund të ditës shqiptari duhet ta konsiderojë Shqipërinë shtëpinë e vet, sepse në fundit Shqipëria është shtëpia jonë. Nuk është Europa, të flasim gjithë, kanë qenë shumë veta jashtë në emigracion, ne I kemi parë, asnjëri nga ne nuk ka marrë atë çfarë për cilën ai ka pretenduar dhe ka ëndërruar. Të tërë kemi qenë shërbëtor në vendet e tyre. Nuk jemi kundër kësaj, por ajo që duam të themi është shumë e rëndësishme që ne duhet ndërtojmë vendin tonë. Vendin tonë nuk e ndërtojnë bandat, vendin tonë nuk e ndërton krimi, nuk e ndërton trafiku I drogës, por përkundrazi e varfëron çdo ditë më shumë. Droga varfëroi shqiptarët e varfër u blen shumë lirë pastaj nga bandat e krimit organizuar. Keni raportin e Departamentit të Shtetit, që është një raport shumë I qartë, shumë I kthjellët, ku thotë bandat kriminale me bashkëpunim me zyrtar varfëruan shqiptarët në mënyrë të tillë që shqiptarët të ishin shumë të kollajshëm për t'u asimiluar nga bandat. Mendoni sa djem nëna shka që nuk gjenden sot dhe nuk dihet ku janë, nuk ju dihen adresat dhe nuk ju gjendet trupi. Dhe kjo vjen si rezultat I kësaj politike perverse, të një njeriu pervers, që mendon që politika dhe jeta shqiptarëve është shaka dhe batut, e ka shumë gabim, deri dje mund bënte batuta dhe shaka, tani nuk ka më shaka. Tani çdo gjë është e vërtet. Nuk të fal njeri ke jeta e fëmijës vet, nuk të fal njeri ke shtëpia e tij dhe nuk fal. Ai nuk e kupton këtë gjë, se nuk e ka ndjer ndonjëherë as dashurinë dhe as dhimbjen, por nuk ndjen dhimbje morale ai, por ai ndjen vetëm dhimbje fizike. Po kur t'i vi dhimbja fizike do jetë shumë vonë për të, por do jetë shumë vonë dhe për shqiptarët. Prandaj nuk duam të shkojmë deri atje. Ka kohë, I ka parë kolegët e tij, dashuria e jetës tim politik Vučići u tregua më I zgjuar se ti. Dështojnë në ndryshimin e kufive të Shqipërisë, do të lëvizi të gjithë gurët e shaut kudo që I ka në Amerikë dhe në Europë për të sjellë njerëz për të ecur me idetë e tij për ndryshimin e kufive të Shqipërisë. Mua nuk më takon të flas për kufit e Kosovës, por më takon të flas për kufit e Shqipërisë. Më takon të flas për njerëzit e mi dhe për atë që përfaqësoj. Ne ajo që është e rëndësishme dhe që mendoj unë është shumë më e rëndësishme është të marri pak nga mençuria e Vučićit dhe të shkojë në zgjedhje që të shpëtoj partinë në të cilën I dha mundësi për të qenë ky që është sot. Faleminderit. Të nderuar televizionistë, vijmë të transmetim të drejtë për drejtë, ndërsa vijone dhe protesta e opozitës, protestuesit dhe marshuesit e së cilës në këto momente janë dalur në sheshin mes kryeministrisë dhe Piramidës, janë zhvendosur aty në këtë protestë e cila sot më së shumti është drejtuar nga të rinjt e opozitës. Në tryezën e lajmeve të radio televizionit Ora tashmë janë vendosur dy kolegët e mi, Sonila Meço, përshëndetje, mirëserdhët dhe Dritan Hila. Së pari njërë besoj e dëgjuat kryeministrin, por edhe gjithë atë apologji që bëri për reformën zgjedhore. Si e pat dje propozimin që bëri Damian Gjiknuri për ta shtyr afatin? Jep zgjidhje situatës? Jemi në një impas institucional, sepse ajo reform që të votohet kërkon pjesëmarrjen e opozitës. Opozita po dje e hodhi poshtë pjesëmarrjen në të. Kryeministri ka numrat që të mund ta bëj, por nuk do jetë, le të themi, një reformë ndërmarrë me opozitën, sepse përderisa numrat janë këto që janë, që kjo opozitë është e votuar nga 400-500.000 shqiptarë,
duhet pritur një rikonfigurim tjetër që kryeministri të drejtohet diku tjetër. Por në këtë moment është i detyruar të drejtohet kësaj opozite, të ketë interlokutor ta njerëz që momentalisht janë në rrugë, dhe në të cilët nuk mund të ketë bashkëpunim sepse nuk pranojnë të bashkëpunojnë me kryeministrin. Sonila, në këtë momente është e vështirë të bëjmë parashikime, megjithatë sondazhet japin një panoramë të asaj që po ndodh. Sot në mbrëmje, në orën 22:30 në radio televizionin Ora, pikërisht në studion tënde të emisionit Tempora, do të publikohet sondazhi i parë që është realizuar pikërisht për situatën politike, për atë se këtë do të votonin shqiptarët në këto momente nëse do të kishte zgjedhje. Diçka për sondazhin dhe atë që është organizuar nga IPR Marketing. Po, ne do të jemi të gjithë, do të jetë Britani, do të jetë Zhej, do të jetë Antonio Noto, administratori i IPR Marketing. Le të themi që sondazhi është një vlerë, tradit tashmë e Ora News, në një vend ku ka një skepticizëm të jashtëzakonshëm në pranimin e sondazheve. Unë kam drejtuar për vite, kam patur rastin, pronar si thua Shlerk Pamës, kanë dashur që t'i bëjnë sondazhe të tilla në televizionet e tyre, janë sulmuar fort, por i vetmi që ka rezistuar është ai i Ora Newsit dhe bashkëpunimi me IPR Marketing për një arsye shumë të thjeshtë, në 12 vite, po të marrësh zgjedhjet e përgjithshme dhe zgjedhjet lokale, edhe exit pollët kanë arritur në rezultate të sakta, shumë afër asaj që është certifikuar edhe nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, kështu që në një trase të shtruar ne jemi të gjithë kolegë që bëjmë programe të aktualitetit, jemi të parët të interesuar për të kuptuar, sepse dhe ne kur ulemi në studiot tona shpeshherë kemi pyetje të lidhur me audiencën, si e përfton mënyrën si e shtrojmë programin, mënyrën si e shtrojmë panelin, jemi në një vështirësi të jashtëzakonshme për shkak të një mungesë vullneti të lirë të atyre që janë përfaqësues politikës për të qenë në studio, ndaj le t'ju sjellim përballë atë që mendojnë shqiptarët. Do vi sonte në mbrëmje në orën 22:30, është një sondazh që nuk vjen në kohë fushate, ndryshe nga herët e tjera, vjen në një kohë ku jemi të paqartë për përkufizimin e situatës, për Partinë Socialiste është një situatë normale me cilën janë mësuar bojkotin e vijueshëm të opozitës, ende nuk e lexojnë si një krizë, është më pak institucionale dhe politike. Ke një opozitë për cilën nuk ka më asnjë shans për të rikthyer në parlament, në një rrugë pakthim. Por në këtë mes, ajo që na intereson nuk është çfarë mendon PS-ja, PD-ja, ose çfarë mendojnë qytetarët, çfarë mendojnë shqiptarët, cilat janë prioritetet e tyre, emergjenca që duhet zgjidhen, për këtë të votonin nëse zgjedhjet do të ishin nesër, a janë dakord me protestat e opozitës. Dhe janë sondazhe që siç ka kaluar edhe tradita në radio televizionin Ora, kanë një marrë zgabimi shumë të vogël. Po, është vërtetuar, këtu mund të merren të gjithë të dhënat, disponon, unë ftoj publikun, gjithë skeptikët e mundshëm, le të ulen, të shohin që nga viti 2009 për zgjedhjet e përgjithshme, 2013, 2017, zgjedhjet lokale të 2015, exit pollet të ulen të shohin rezultatet. Këtu është garanci, jo vetëm ajo që ka ndodhur me bashkëpunimin Ora IPR Marketing, është garanci edhe puna e IPR Marketing edhe në Itali, por edhe në arenën ndërkombëtare. Ata janë të specializuar, një nga kompanitë më të mëdha në fushën e kërkimit të tregut, të sondimit të opinionit publik, kanë parashikuar edhe referendumin e famshëm për Mateo Rencin, kur pak pritej tani në fakt në atë kohë, kishte pritshmëri të tjera, Renci kishte vënë, le të themi, në tavolinë bastin e tij, kështu që ka shumë të tjera që edhe s'ka nevojë të përmenden, gjenden në Google. Pra takimi sot në orën 22:30 me Sonila Meçon, Artur Zhein dhe Britan Hilen, Antonio Noton, sigurisht është Ora News, nuk ka rëndësi në cilën studio bëhet, duhet të them është sondazhi Ora Newsit me IPR Marketing, shqiptarët për të njohur Shqipërinë, çfarë thon ata. Dhe për të kuptuar se dhe i ftoj dhe partitë politike të jenë gjakstota në gjithçka, ne presim zarfet hapen me dyllin e famshëm. Tani e di se ka qenë më përpara. Sot në mbrëmje ju do të hapni zarfin, por një nga forcat politike natyrisht që do të ketë keqardhjet e veta, edhe mos pranimi i mësuar me forcat që nuk i pranojnë asnjë rezultate. Mos ta kenë me atë që organizon sondazhin, le të lexojnë shqiptarët, se zakonisht sondazhet këtu bëhen tani di shumë mirë për llogari të çdo force politike, nuk publikohen, mbahen për veten e tyre. Le të kemi një pasqyrë të kësaj Shqipërie sipas sot në mbrëmjen në orën 22:30. Sandër Leshi, ministri i brendshëm në këtë moment është duke folur nga parlamenti, ai në fakt shtron pyetjen protesta e opozitës, ose më saktë shtron çështjen protesta e opozitës, thotë nuk ka as objektiv, por nuk ka as kuptim. Ndërkaq protestuesit në shesh tregojnë të kundërtën, ata janë mbledhur në
pjesën mes kryeministrisë dhe Piramidës. Disa prej protestuesve të rinj kanë shkruar edhe parulla në pjesën e Piramidës. Dhe në formë simbolike, në shenjë simbolike, do t'i vënë flakën edhe kësaj piramide që e kanë transportuar që nga parlamenti. Ila, zonja Kryemati tha pak më parë, teksa dha një intervistë, që kryeministri Rama do të bënte mirë të ndiqte shembullin e Vučićit në Serbi. Pra të pranonte zgjedhjet të parakohshme. Ndërkohë nga parlamenti, Rama e përjashtoi krejtësisht këtë mundësi. Nuk ka zgjedhje të parakohshme. Kush jemi neve që t'i javim këshill Ramës, ndërsa zonja Kryemati e ka atë atribut, nuk mendoj që Rama ka për të bërë zgjedhje të paktën le të themi në muajin e ardhshëm ose në 2 muajt e ardhshëm, dhe për vetë faktit që kërkon një lloj përgatitje institucionale. Perceptimi im është që këto demonstrata, apo të shikohen protesta, apo të shikohen nga numri protestuesve, kanë një ngjashmëri me ato të viteve 98-99 të zotit Berisha, ku nuk bëhet më fjalë që ti të trondisësh kundërshtarin me pjesëmarrjen, por ta lodhësh atë dhe mbi të gjitha të biesh në sy të ndërkombëtarëve që ti je faktori interlokutor, ti je negociuesi që mund të qetësosh situatën. Po e lodh kundërshtarin zoti Rama? Jemi në protestën e 9. Mos harrojmë që në kohën e zotit Berisha zgjati gati 2 vjet marshimi i përditshëm në bulevard, dhe deri në momentin që ndërkombëtarët e kuptuan që nëse duhet të kishin një interlokutor si opozitë, dështuan në krijimin e opozitave të reja, ajo ishte opozita e zotit Berisha. Mua më duket si një déjà vu, sepse flasim për opozitë të re, ndoshta këta janë më të zotë se sa Gens Polloja dhe zoti Sheu që tentuan të bënin opozitën e re, nuk e di, do shohim fundin. Zoti Rama, me cinizmin që e karakterizon, tha nga parlamenti, e sulmoi opozitën e re, tha nuk jeni më të mirë se ata që dolën, dhe ndoshta ishte hera e parë që kryeministri shpreh në këtë mënyrë. Kë sulmoi ata që ishin brenda parlamentit. Ata që ishin brenda institucionalizoi dhe opozitë, sigurisht. Sepse deri në këtë moment, deri në këtë momente tonet kishin qenë shumë paqësore për deputet të rinj, madje edhe vlerësuese. Po teatri që të bëhet i besueshëm kërkon dhe aktor të mirë. Kjo është një opozitë që mund ta bëjë fare mirë punën e asaj që doli. Veti teatri kërkon dhe aktor të mirë, e para kjo. E dyta, meqense po flasim për zotin Rama që është drejtori, dëgjova edhe zonjën Hajdari, e cila ju drejtua Damian Gjiknurit me emër mbi emër, që është anormale për ne, që një njerëz që nuk është as deputet të kryesojë Komisionin e Reformës Zgjedhore, nuk e njohim, nuk e pra. Nëse të qëndrojmë retorikës, patjetër do të shkojmë kësaj deri në fund. Si e ke parë Sonila vendosjen e zotit Gjiknuri pikërisht në krye të Reformës Zgjedhore? Këto janë vendime të Partisë Socialiste, me të drejtë të tani kush jemi ne që të gjykojmë. Megjithatë zoti Gjiknuri duhet lajë hesabet njëherë me prokurorinë, se ka 40 milion euro tender. Pikërisht sepse është çështja e prokurorisë, çështja e votave, pastaj Gjiknuri kjo është të tallesh me nervat e njerëzve, nuk bëhet më fjalë të tallesh me opozitën. Po Partia Socialiste ka bërë këtë tallje. Se ka 40 milion tender në kurizë, i cili është ende i pasqaruar. Dhe është përgjegjës direkt, ka qenë ministri Dikasterit. Përse zoti Rama e provokon kështu opozitën? Po, ky bullizëm i Ramës, unë mendoj që gjysmë e arsyeve që opozita asnjë shesh është bullizmi i Ramës në parlament. Mund të jetë opozita e të gjitha të këqijave, këto opozitë kanë zgjedhur shqiptarët, me ato do negociosh. Nuk mund ta injorosh opozitën. Jo, tani është sakt në atë që thot, po kjo nuk vlen vetëm për zotin Gjiknuri. Domethënë, ne kemi parë se çfarë ka ndodhur me njerëz të cilët ka dyshime për afera etj, të cilëve zoti Rama jo vetëm ju del përpara dhe thot janë njerëz që do t'i mbaja, kanë kontribuar, nuk ka një jo vetëm i mbron, po dhe i promovon. Jo, eksakt, dhe kalon edhe më tutje edhe në promovimin. Sigurisht që ky është një provokim, skenën e ka të gjithën në dorë vet, është e hapur. Tani nuk ka më limit, nuk ka hikur dhe një lloj marzhi moral. Beti, domethënë u kalua dhe ky moment që mund të ishte një moment moral që mund të shërbente si mur, se ligji jo, mor vesh ligji, kushtetuta mund shkelen, pas një problemi, iku edhe ky marzhi moral, pra u kalua edhe ky prag pa problem fare, u bë shoqëria imune ndaj kësaj gjëje, e di që nuk shkakton. Sigurisht nuk do të zite për mua se është zoti Gjiknuri, se është një emër tjetër në këtë situatë ku është, e di që ky komision do të zgjidhë asgjë. Kështu që çështja e emrit kalon plan të dytë. Gjithsesi mund ta ruan te etikën, mund ta cakton ta ulën ballën. Kjo që thotë, po mund kishte lënë edhe zonjën
Vasilika Hyusi, ka shumë njerëz, ende njerëz të papërlyer në pozitë. Njerëz që kanë një emër të pastër në të sulmueshëm moralisht. Ndërsa gjithmonë ka një problem të madh, ka 40 milion që si ka sqaruar akoma, se nga do shkonin. Shumë veta thonë që po nuk është se s'ka faj ministri, se s'ka faj ministri në 40 milion euro tender të vinë vetëm 2 firma, nga të cilat njëri ti nuk e provon dot origjinën. Jo, nuk i provon, ore dale më kush është ky? Unë jo 40 milion, 40 milion lekë të bësh, njeriu për kuriositet kur i paraqiten vetëm 2 firma se janë 17, thotë, "O ta shoh një herë kush është ky i dyti, nga vjen çfarë." Vetëm se kemi kaluar gjëja që më bën përshtypje tani është kjo që me shifrat kemi kaluar. Të mbështesja në atë që thanë. Rënja e vazhdueshme e pikave të referimit tona morale. Domethënë, e më punë e madhe se kaloi ti, e mban mend sa vlerë kishin denoncimet e gazetarëve 15 vjet përpara, kishin shumë vlerë. Po sa sot s'kan më vlerë. Denoncimet e gazetarëve, por edhe parlamenti, deputetët, por edhe njerëzit politik, deputetët që ishin të ulura në ato karrige kanë patur tjetër peshë, tjetër vlerë, edhe në opinionin publik. Ndërsa zoti Rama sot tha që ky është parlamenti kur e merr politika dhe potencion, zoti Rama e mbrojti sot sistemin zgjedhor me cilin sistemin aktual dhe tha ky është sistemi më i mirë që mund të sjellë njerëzit më të mirë të mundshëm. Po beti, në mungesë të drejtësi, në një drejtësi, në një sistem drejtësie të bllokuar që nuk funksionon. Unë ndjek kisha zotin Gent Ibrahimi, i cili pranoi si kryetari i Këshillit të Lartë Prokurorisë vakumet e jashtëzakonshme të krijuara. Nuk i dinte as ligjbërësin kur herës që do të vinin. Vakumet e para, e dyta rruga që është hapur tashmë për të bërë dëshkelje kushtetuese duke mos pasur një gjykatë kushtetuese që të vë një kufi fundore, kështu me radhë. Pra, e ka shumë të kollajt majoranca, sepse duam apo nuk duam. Pavarësisht se mund mos ketë qenë e qëllimshme kjo situatë e krijuar dhe me ecurinë e reformës në drejtësi dhe bllokimin e institucioneve. Pra, le të supozojmë, le të hedhim hipotezën që jo, nuk ka qenë e qëllimshme, askush nuk mund ta parashikonte. Tani për një gjë duhet jemi të sigurt pavarësisht bindjeve politike. Kush përfiton është majoranca nga ky vakum. Ajo merr vendime, ajo është në pozicion. Por dhe një gjë tjetër duhet ta shtoj beti, duke vazhduar logjikën e tanit për 40 milionësh. Hap në Google, lexo shtypin e huaj. Kur ndodhin skandale në botë, beti, janë në qindra mijëra dhe kur kalon milionin, qindra mijëra euro, kur kalon milionin, konsiderohet. Me 300.000 euro kanë qenë skandale të papranueshme për shoqërisë si Franca, si Amerika, si Anglia, më the tash. Ne kemi bërë këtë milion euroshin abuzim, si kur tjetë diçka më se normale në një vendin më të varfër të Europës. Kjo të shastisë. Nuk kanë fjalë. Ndoshta ky është edhe problemi më i madh me cilin përballemi që kemi kthyer në normalitet anormalitetin. Hila pret të ndryshojë gjë në situatën politike, në këtë krizë aktuale, vizita e Palmerit javën tjetër në Tiranë, vim në një rang tjetër ndërkombëtarësh, vim tashmë me përfaqësuesit e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Ka një tjetër peshë, fjala e tyre ka një tjetër rol, mund të luajë një tjetër rol në politikën shqiptare, por edhe në këtë krizë mes majorancës dhe opozitës. Po, doja të përmbyll një diskutimin që bëm deri tash. Domethënë, nëse kemi këtë rënje standardesh, e kemi për faj të dy palëve, prandaj edhe Rama nuk ka frikë sepse ka një opozitë e cila ende nuk është pastruar, nuk është le të themi nuk ka bërë jo make-up, po nuk ka bërë një katarsis të brendshëm dhe të nxjerr figura të reja. Ose ato figura të reja dihet që nuk kanë peshë në vendimarrjen politike dhe kjo e bën Ramën që të jetë të duket akoma më i fortë. Për sa i përket ndërhyrjes amerikane, personalisht mendoj që janë të vetmit ata që kanë, le të themi, peshë në politikën shqiptare, sepse, siç e ka thënë dhe Kissingeri, nëse do të zgjidhet një krizë në Europë, Bashkimi Evropian nuk ka një numër telefoni. Ndërsa këta kanë një numër telefoni dhe kanë një hierarki që dihet që në fillim vjen flet zëvendës ambasadorja, dhe tashme e dim që kur flet zëvendës ambasadorja, flet departamenti shtetit, jo siç tentoi të hidhej tym përpara që luja po flet për mendjen e vet e njëri tjetrin. Pa po flet departamenti shtetit. Sa është i qartë departamenti shtetit se si po aplikohet reforma, se si është ai stili shqiptar i bërjes së gjërave, kjo mbetet për tu parë. Por që kanë peshë amerikanët, qoftë në bërjen e reformës, të duhet ta harrojmë që patjetër ata e kanë bërë iniciativat tyre, e kanë bërë në disa vende të tjera. Për shumë arsye të cilat duan një na dimri, e të cilat sa thuhen sa nuk thuhen.
Gjithashtu, përsa i përket zgjidhjes së krizës politike, mendoj që amerikanët do jenë vendimtarët ata që do ta zgjidhin siç e zgjidhen në 2017 me një... Pret një zgjidhje të shpejtë apo një zgjidhje të largët? Po t'ishte një zgjidhje e shpejtë, nuk do t'ishte një zgjidhje që do t'i jepte kuptim gjithë kësaj që po ndodh? Kuptim i jep gjithë asaj që më ndodhë. Unë dua të përmend atë që ka më tha një lider demokrat. Një zgjidhje e shpejtë do t'ishte një zgjidhje shumë e lehtë që vetë kryeministri ndoshta nuk do donte t'ia jepte në tryezë. Jo, të dyja palët nuk duan një zgjidhje të menjëhershme, sepse duan të karikojnë elektoratin, duan të karikojnë elektoratin e tyre që po shkojnë drejt zgjidhjes, që po ju afrojmë sepse u mbush kupa. Por mendoj që zoti Basha do shkojë drejt një marrëveshje, nuk do jetë kjo që po kërkon, mur kundra muri, po do jetë një marrëveshje ku edhe Rama do bëjë lëshimet e veta dhe besoj që ka vënë mend që nuk bëhen më marrëveshjet me dyert të mbyllura dhe kjo është një ndër kritikat që i është bërë Bashës nga lider demokratë të cilët e përkrahin atë. Nuk duhet të bëjmë marrëveshje tek për tek, kokë për kokë me Ramën. Duhet të bëjmë, për shembull, Rama ishte në të njëjtën situatë, por hangri drekën te krokodili, ku kishte edhe një ndërmjetës ndërkombëtar në mes, çka i dha pesh vendimit të si doli, si rruar qetur doli, asnjë gjë nuk mori, por i dha një që shiko, mora garanci ndërkombëtare, neve do të dalim, derisa dhe nuk humbi imazhin e liderit të fortë, ndërsa Basha në marrëveshjen e 2017-s doli si rruar qetur nga ajo marrëveshje dhe po vuan ato pasoja. Kështu që mendoj në marrëveshje do shkoj, por do ketë kujdes format. Në fakt, për të vijuar logjikën e Tanit, ne kemi në kujtes shumë afër ato që ndodhi edhe me çështjen e reformës në drejtësi, ku palët nuk binin dakord me njëra tjetrën. Kuptohet që dhe Departamenti i Shtetit kur vepron në mënyrë të përshkallëzuar. Pra fillimisht ka ndërhyrje nëpërmjet përfaqësisë vetë diplomatike në Shqipëri, pavarësisht paragjykimeve që mund kemi ne që veprojnë si ndonjë dega pandesiti në trupin e Departamentit të Shtetit, por nuk është ashtu. Gjë që është e vërtetë. Dërgojnë më pas zëvendës ndihmë sekretar, derisa erdhi Njuland, po ta mbash mend, e cila vuri pikat mbi, madje edhe lëkundje që mund të ishin shfaqur nga përfaqësues tjerë amerikanë, sepse shumë e drejtë ajo që thot Tani, varet dhe sa të informuar janë dhe sa të qartë për manovrat tipike ala shqiptare që do të hynë edhe në manualet e shkencave politike botërore. Nuk besoj që janë të pa informuar. Jo, nuk ka të bëjë. Janë, po ka fasulja njësoj bedh, problemi si e bën neve. Janë detajet ku janë të brenda dhe mos mendo Beti që Amerika Shqipërinë e ka në atë tryezën e diskutimeve të rëndësishme ku po ndryshojnë gjithë balanca geopolitike, kur Kina po i vjen Amerikës afër jo nga ana tjetër, siç i ka ardhur gjithmonë, po nga Europa. Rusia në derë, po ti përmbajmë akuzave. Rusia lëre, po Kina thuaj, i lexova marrëveshjet që ka bërë me Italinë Kina. Dhe mos haro që Italia ka qenë një Kina ka kohë që ka hyrë. Jo, Rusia ka politikën e deterrencës, ta mbajë, sepse s'ka fuqi. S'ka fuqi. Kina është paraja potencial financiar. Beti është rruga më ndafshit që po ngjall. Pra do të mos mendoj që Amerika ka prej vitesh që kur u ble një nga klubet më të famshme të futbollit nga kinezët. Ato janë tregus. Janë tregus. Beti, rruga më ndafshit është tjetër histori. Janë marrëveshje Airbus etj me vlera miliarda Beti, dhe në këtë moment ku është Amerika me Kinën, mos mendo që do kenë detajet e hollat asaj që ndodh në Shqipëri. Po, do vi Palmeri, do vi Jonathan Muri, derisa të vi ai tjetri që do bërë pikën. Jam dakord me Tanin totalisht. Në qoftë se ka një njeri të humbur dhe që e ka bërë me akulpën, edhe është një kusur që të ta mbaj mirë mbi kurizë, është një shmim që ta mbaj, është zoti Basha. Sepse hyri për te dyerve të mbyllura, unë kisha zënë një leskaj që thoshte s'un lam fal, ku ka ndodhur? Më thuaj, në historinë tonë, t'i japim ne opozitës më shumë se gjysmën e qeverisë, t'i lëm të drejtoj dhe ministrin e brendshëm dhe ato t'i gastere që konsiderohen zoti Rama e përmend, është disa ta herë që e përmend nga parlamenti faktin e këtij lëshimi kaq të madh që bëri. Këtë dua të them Beti, por i kanë dhënë një atu shumë të fortë sot kësaj maxorance që të krekoset, të dalë përballë dhe të thotë shiko, nesër marrëveshjen kur ta bësh, do duhet ti të mendohesh dy herë, jo unë aty ku isha. Dhe nuk ka më lëshime të tilla si ato të para dy viteve. Absolutisht, plus që ka dhe diçka tjetër. Beti, zoti Rama sot sfidoi sepse tha opozita po tenton të rikthehet në parlament me çfarë do lloj rrugësh, gjë që është e papranueshme. Tashti, vetë nuk ka nevojë ta thotë zoti Rama, sepse vetë opozita e ka thënë nuk ka kthim brapa dhe e di se çfarë kostoje morale. Këtu nëse ka një zgjidhje, pikpyetja që vëmë ne tani në interes publik dhe që na intereson, dalim tani nga loja politike, është që ajo zgjidhje që do vi, ta shkundi sistemin, po ta shkundi t'i bjerë, do me thënë, deri tek ajo kokra e fundit e krimbur e një peme që
Vetëm fruta të kalbura na ka dhënë. Shiko, ka një problem, opozita ka një problem të madh, nuk arrin ta kuptoj që është gjithsesi partia më e vogël se Partia Socialiste. Dhe ka pasur vetëm 2 raste fitores, matematikisht në 92-shin, kur ishte Kishte të drejtë zoti Rama kur tha pak më parë në parlament që edhe në 2005 dhe në 2009 fitoi duke patur një numër më të vogël votash se sa i dhanë shqiptarët. Tani, opozita në 2005-ën fitoi sepse njerëzit donin të ndryshonin. Në 2009-ën fitoi për shumë arsye të veta. Fitoi po jo me shumë votash. Edhe në 2009 edhe zoti Rama nuk donte të fitonte, se donte të spastronte një herë partinë që në 2013 të vinte siç erdhi. Domethënë ishin politika të tilla, nuk se ka përjetuar në mënyrë dramatike humbjen e Rama, sepse në 2009, se po të donte të fitonte në 2009, unë kam qenë njëri që kam ndjekur nga afër, nuk kinte pse bënte sherr as me Ilir Metën, nuk ishte pse bënte sherr as me Fatos Nanon. Pa ai një muaj përpara zgjedhjeve hodhi nuk kurrizë dhe Fatos Nanon, filloi goditi Fatos Nanon, pra s'ka dashur të fitojë zgjedhjen në 2009. Opozita po pra, në vend që të krijonte unitet dhe të hapte frontin, ai e ngurtësoi frontin bën si shumë. Po t'ja lëm historisë këto gjëra. Por momentalisht për sa i përket sistemit zgjedhor, zoti Rama është i interesuar. Zoti Berisha e pranoi këtë sistem, e dinte shumë mirë që humbiste, po e pranoi sepse mos harrojmë ishte menjëherë mbas Gërdezit. Ishte shumë i dobët politikisht. Vendit i duhej të antarësojë në NATO, nuk i interesonte Berishës që të binte si kryeministër 13 ditë përpara hyrjes në NATO. Domethënë, është një marrëveshje që u bë përpara kjo. Mua ma thanë në emision, qoftë zoti Shehi, qoftë zoti Ndoka, që në atë kohë kanë qenë njerëz të afërt me Berishën, se si ndodhi kjo histori. Dhe Berisha lëshoi nga pikpamja strategjike duke pranuar një sistem i cili favorizon gjithmonë partinë më të madhe. Dhe 8 muaj para zgjedhjeve, ka qenë pa imagjinueshme që të... Domethënë, Rama me këtë sistem fiton. Në qoftë se opozita do të bëjë një luftë që intereson asaj 1 dhe që të ketë vlera morale 2, sepse mos harrojmë që me këtë parlament, shqiptarët përfaqësojnë vetëm 48%, dhe 52% janë jashtë. Janë të papërfaqësuar. Në qoftë se do të bëjmë mbi të gjitha një betejë morale, duhet bëj hapjen e sistemit. Dhe është një llogari e thjeshtë. PS-n ajo e rrëzon vetëm po u hap sistemi dhe po u bën fraksionet e PS-s. PS-n siç e ka bërë blok Rama, nuk e thyen dot. Ajo mund ta thë, e di si e thyente në 2017. Po të kishte hapur sistemin dhe lejonte Blushin. Blushi ka humbur për fajt e sistemit 3 deputet, me një grusht votash, ka humbur 3 deputet. Për të njëjtin numër votash, socialistët futën deputet në parlament, Blushi nuk futi. Absolutisht. Dhe për mos thënë që janë vjedhur me urdhën nga lartë. Pse mos e lëvdoi këtë sistem? Po pikërisht, prandaj këto po themi. Ndërsa opozita akoma se ka artikuluar këtë që duat, okej, thot Dashej që ma kanë thënë mua, thot Gon Duka që ma kanë thënë mua. Problemi është ai në program të thuash, zgjedhjet e lira dhe një ndër pikat është ndryshimi i sistemit zgjedhor. Kjo është, dhe këtu nis. Dhe besoj ka pak gjasa që ky sistem zgjedhor të ndryshohet. Të ndarim pak tek deklarata e dieshme e komisionerit. Jo, ta them unë që do ndryshohet, sepse opozita prapë do humbas, asnjëri s'do ta pranoj dhe do kaloj vendin në kaos nëse nuk ndryshojnë sistemin zgjedhor. Se ka pak gjasa, sepse ky sistem nuk është se shkakton vetëm këtë gjë. Ky sistem bën rotacionin dhe në një mënyrë ose në një tjetër. Europa e mori vesh. Amerika po, kjo nuk jep zgjidhje, kjo çon në krizë ciklike. Pra ky nuk është problem, nuk do zgjidhin një situatë. Nuk mund të rikthesh kësaj krize, e cila po të shohësh edhe në mënyrë të përshkallëzuar sa vjen dhe bëhet më e vështirë. Kështu që ky sistem nuk ndrohet, nuk është çështje, kjo do ndrohet sepse ndryshon sistemi. Domethënë duhet gjithë kësaj krize, daljes opozitës nga parlamenti, që mos ta njehsosh me protestat pro-ruse që po bëhen në mal të zi. Vetëm kjo është vetëm betejë morale, domethënë ndryshimi i sistemit. Atëherë opozita shqiptare mund të thuhet, po, ke bërë një betejë morale, ja vleti dalja nga ky sistem, sepse nuk funksiononte ky sistem. Po në momentin kur ti e merr prap këtë sistem dhe atëherë për çka ke dalë, pse ishte Lena do të vi prena, ka firmosur PD-ja zhdukjen e vet në rast se absolutisht mbante njëjtin sistem. Të ndarim pak tek deklarata e dieshme e komisionerit Han për antarësimin për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Mendoni që do të ketë një dritë jeshile në qershor apo ishte thjesht një deklaratë personale e tij siç e komentuan dy kolegët pak më parë? Unë nuk mendoj se Hani flet personalisht ndonjëherë, nuk të paktën në idenë time, është
shumë shqiptare kjo që ambasadori amerikane ka personalisht, ambasadori Soreka ka marrë ndonjë lek, filanit i ka thënë e dashura, dhe Ahani është... Shështë filani që i ka thënë e dashura? Po, i kemi thënë për para, sa të duash neve. I kemi bërë me të dashura me... Po, nuk, personalisht nuk mendoj. Po, mendoj që është një lloj inkurajimi për majorancën dhe një lloj dekurajimi për opozitën që të bjerë në marrëveshje, po nuk mendoj që, nuk mendoj që do ketë marrëveshje në këtë situatë që je. Le që jemi bret me kriteret e tjera, po duhet edhe kjo. Po kjo, pra kriteret, kush... Bedi, dje bënde, më falë, se po bëj një krahasim. Shikoja selfin që bënde Zaevi me Cipres, kur ishin. Edhe në një farmase të vjen në mendje selfit që bënde diku Rama me Renci. Janë të pakrahasueshme dhe ju takon kjo lloj megalomanie, vaniteti, quaje si të duash. Beti, një kusht ishin. Vetëm çështjen Maqedonia. Çështjen e emrit. Ran, u bë marrëveshja, 10 vjet kalonin torturuan se Maqedonia të NATO-n e ka parë njëre pa shumë afër, njëre pa shumë. Ne për të marrë një rekomandim pozitiv për antarësimin, do të përfitojmë nga Maqedonia e Veriut? Jo. Sepse në ka shumë mundësi dhe të na... Në këto kushte opozita ka gjithë të drejtën e vetë të thotë që ne nuk do të marrim një përgjigje pozitive në qershor dhe jep të gjitha argumentet e opozitës. Bedi, tani unë këtu të paktën duhet të lexojmë çik dhe më gjerë gjeopolitikën, se nuk është Shqipëria qendra e botës, por Shqipëria është dhe pjesë e Ballkanit Perëndimor, ka një filozofi të ndërtuar, të ngritur. Vetë Bashkimi Evropian kur pa dështimin e vet me politikat integruese ndërtoi edhe procesin e Berlinit e kështu me radhë, tani që kushtet duhen plotësuar dhe që Europa nuk përsërit më rastin Rumani, Bullgari, i fusim dhe pastaj të presim të bëhen reformat, sepse po dështon edhe Rumania me këtë filozofinë e shohim ç'po ndodh me reformën. Po i kemi plotësuar në kushtet Cila? Tani kjo pyetje është retorike, ti nuk besoj që pret nga una analizë. Ne dimë që orfare sa fillon se që nuk do pranohesh. Nuk do pranohesh. Të vjen ty gjëra era Europë këtu. Po kjo pra kjo është. I vjen kryeministrit. Po kryeministrit. Ja mëse leja po. Shkon në përfshatra në përfshatra të humbur dhe na e krahason me Toskanën. Për kryeministrin ne po na mbyt Ariu Rus. Për kryeministrin këtu është qendra e gjithë shërbimeve të huaja, të cilat po ndërtojnë komplotin më të madh të ndërtuar ndonjëherë. Për kryeministrin kjo është e kotë, retorikën politike ta lëmë njan, ne themi realiteti. Por tek Han ka diçka. Përpara 2 javësh, Han ka dalë një konferencë përbashkët për shtyp me Federica Mogherini. Ishte një konferencë që pasoi edhe një raport që u ndërtua nga shumë përfaqësues të NGO-ve në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian. Kur Federica Mogherini u pyet për çështjen e integrimit të tjerë, ishte shumë strikte, ne tha madje jemi sot për sot, do të bëjë një nonsens në një farmase, pash më pas edhe analizat ndërkombëtare dhe kështu i cilësuan, jemi të vetmit që respektojmë kaq fuqishëm rregullat të dignitetin, personalitetin, të drejtat e njerëzit, strukturat e tjera, kur dihet se sa burokrat është Bashkimi Evropian dhe sa ka çeduar në shumë gjëra. Ndërsa komisioneri Han ishte, domethënë bëri një kalim direkt pas fjalës së Mogherinit, mori fjalën dhe tha ne mos prisni të sjellim ushtri, të zgjidhim konfliktet që kanë shqiptarët, forcat politike me njëra tjetrën. Mos prisni të bëjmë arbitrin. Në asnjë mënyrë do shohim kriteret, kushtet. Kështu që ajo që deklaron Han, po, dhe madje ne s'kemi pse habitemi. Zoti Rama ne mund të themi të kundërtën madje. Meqense pretendojnë që jemi në Europë, atëherë nuk ka pse të ketë pritshmëri, sepse për zotin Rama, rekomandimi për renegociatat është dhënë që vjet. Çu ka thënë zoti Rama apo jo tani? Do thonë që është hapur. Milano se mbaj, u gjet një formulë që edhe mos na dekurajonin, por mos hapeshin. Çështja është që Komisioni Evropian gjithmonë ka dhënë raport pozitiv dhe mund të japë raport pozitiv. Beti në fund të ditës shtetet anëtare do vinë me hunë të nuhasin vjen era Europë, në fund nuk vjen. E para dhe e dyta, keni bërë hapa pas, megjithatë keni progres të dukshëm, gjithmonë mbeten në këto terma vlerësimi. Edhe Maqedonia bënte progres, por deri ditën që zgjidhi emrin nuk e kishte derën të hapur për NATO. Dhe teksa flasim për këtë progres, ekonomia shqiptare në këtë moment krize politike është në një moment krize vet. Banka Botërore dje deklaroi që në 2 vitet e ardhshme do të kemi rënje të rritjes ekonomike. E ka paralajmëruar edhe FMN. Por nga ana tjetër jemi në prag edhe të një krize energjetike për shkak edhe të nivelit shumë të ulët të shirave. Vetëm në 3 muajt e parë të këtij viti jam bler 100 milion euro. Ne jemi në krizë dhe për skandalet
që janë të pa... Por ato kemi folur në çdo tryezë që kemi qenë të kriza ekonomike. Ajo nga kjo vjen, Beti, sepse çfarë ka ndodhur? Një vend jo prodhues si Shqipëria, i cili në një moment vendosi të hyjë PPP-ve, projekteve partneritete publik-private, me një sistem drejtësie jo funksional, me një shtet të kapur e tjerë me radhë, çfarë ka bërë? Ka përqendruar paratë e buxhetit, se janë para, nuk janë para private, janë para buxhetit, borxhe janë ato, për që shkruajmë ne, i ka përqendruar në pak duar, të cilat në fakt investojnë dhe kanë bërë projekte që nuk prodhojnë, nuk shkaktojnë vlerë të shtuar në ekonomi, e para. Nuk prodhojnë rritje ekonomike. E dyta, futja e paras, dhe ne po shohim se mjafton të bëjmë një pyetje, gjithë ky ndërtim i madh, dakord që plotësoka nevojat e shqiptarëve, sa blien, e ka parë njëri, sa taksa kanë paguar këta ndërtuesit për ta bërë, dhe ku doli, se bankat nuk janë duke i financuar. Pra, Beti, më lërë vetëm ta mbaroj. Nga burojnë këto para të gjithë këtyre ndërtimeve, sidomos në qendër të Tiranës? Jo, duhet të mbaroj logjikën, Beti. Kjo krizë ekonomike buron eksaktësisht nga kjo gjë, dhe nuk kemi pse habitemi as me krizën ekonomike, as me fermerin që hedh qumshtin për rritjen e TVSH-s, as me krizën për energjetike, sepse politika e ndjekur deri më tani me PPP-t, përqendrimi parave, skandalet e jashtëzakonshme, vendosin e vlerave të jashtëzakonshme të metrave në rrugë kështu me radhë, çfarë kanë bërë? Kanë bërë një mbledhje të paras vetëm në një grush njerëzish, prandaj thuhet oligarkët dhe është krijuar në 3 njerëz, duke varfëruar gjithë pjesën tjetër. Kështu që ne nuk habitemi fare, jo me krizën energjetike, jo vetëm me fermerët, po me çdo situatë faktor ekonomik. Dëgjojmë opozitën të thotë oligarkët, po nuk janë po ata oligarkë që kanë bashkëpunuar edhe me... Absolutisht, po janë që të njëjtët. Edhe me opozitën e sotme, kur ka qenë mazhorancë. Mendoj që e bëjnë si ai plaku gjatë luftës nacionale shqiptare, që një djalë çonte me ballë, një djalë çonte me partinë. Oligarkët janë të njëjtët oligarkë që kanë qenë në oborin e Berishës, pa hequr asnjë, dhe kanë kaluar në oborin e Ramës. Unë nuk shikoj të opozita në një luftë të saj për çmontimin e oligarkëve. Ka përmendur emrat një herë në aqe në kaj, duket ato emra më shumë, unë besoj të nobiliteti i luftës o opozitës, por po mos besoja në këtë nobilitet, do më duke sikur për vinte të gjobë, oligarkët aty janë të ajo borë, janë të njëjtat koncesione që ka dhënë opozita që po vazhdojnë e do paguen, dhe janë koncesione që ka dhënë Rama që do vazhdojnë e do paguen. Kemi 380 miliard euro lek të dhëna nga opozita si koncesione, në krahasuar me 420 miliard që ka dhënë majoranca e sotme socialiste. Dhe nuk shikojnë në një luftë të tyre për heqjen e koncesioneve të cilat faktikisht janë monopole që janë krijuar në shtetin shqiptar dhe pengojnë zhvillimin e kapitalizmit të vogël dhe të mesëm, e cila është e vetmja mënyrë për të dalë neve. Imagjino Italia, u bë vend i zhvilluar me kapitalizmin e vogël dhe të mesëm, se s'ishte në gjendje të konkuronte Francën dhe Gjermaninë. Neve ç'na mbetet tjetër në atë vogëlsinë tonë? Vetëm ky lloj kapitalizmi, po ky lloj kapitalizmi nuk bëhet duke e përqendruar në 12 duar ekonominë shqiptare, por bëhet duke e shpërqendruar këtë koncentrim parash, sepse ç'a ndodh? Është një sëmundje foshnjore, me sa në qoftë se do huazoja një thënie të Leninit, e kapitalizmit shqiptar, dhe këtu nuk përjashtoj asnjë, në që t'i përqendrojnë nëpër monopole. Dhe po të them që këto bota e ka kaluar me kokë të sëmundje foshnjore dhe ka më të komisionet antimonopol, në BE komisionet antitrust në Shtetet e Bashkuara, të cilët luftojnë pikërisht këto praktika. Neve kemi parë BE ka goditur një gjigant si Microsoft vetëm për shkak të zotrimit të tregut që ai bënte. Pra, po ti çfarë do të harish me këta oligarkë? Okej, për një moment po ta pranoj, po sa prej këtyre investojnë në kërkim e cila është baza, sepse ty të duhet një oligark i fuqishëm në mënyrë që të investojnë në një sektor jo produktiv të ekonomisë, siç është kërkimi, që ta jep mbas 10-15 vjetësh, 20 vjetësh, zero për këtyre oligarkëve investojnë në kërkim. Sa prej këtyre kanë punësuar, le të themi, një inxhinier kimist,
i cili merret, sa prej tyre kanë laborator, asnjëri s'ka laborator. Janë që të gjithë oligark që asnjëri prej tyre nuk provon, janë njerëz të cilët janë vetëm shushunja të buxhetit të shtetit. Shushunja të buxhetit të shtetit. Asnjëri prej tyre. Unë njoh shumë biznesmen të cilët po vuajnë nga taksat, sepse oligarkët vuajnë dhe nga taksat. Le shkruajnë në letër. Nuk ka njeri takat të shkojë të kapi X-in apo Y-in se s'po përmend emra, e ti thotë s'ke paguar taksat se fluturon që dhe nesër nga puna. Me kë merren me atë biznesin e pa emër, ai që eksporton. Rama që krenohet me 2 miliardë gjysmë euro të eksportuar në Itali, asnjë prej atyre që kanë oborrin e vet nuk ja ka eksportuar. Ja kanë eksportuar ata të pa emrit që rropaten çdo ditë për të marrë rimbursim të VSH që kanë nga 2 vjet që se marrin, rropaten nëpër dogana, rropaten nëpër tatim taksa, rropaten ç'të them unë ty edhe për të marrë një vërtetim tjetër. Ata e kanë prur këtë eksport dhe këtë gjendje ekonomike. Çfarë alternative është ajo që propozon opozita? Cila, përsuar për ligjin antishpifje, anti-mafja që do të bëjë për... E kam fjallën për të gjitha, për pozitën e oligarkëve, për krizën ekonomike... Beti, po të ulesh të lexosh... Sepse njerëzit kur shkojnë të votojnë duan të dinë çfarë alternative kanë përballë asaj që i qeverisë. Ka një problem në fakt në PR-in dhe në mënyrën e komunikimit të Partisë Demokratike, sepse e kanë, unë e kam lexuar, jam ulur dhe e kam parë gërm për gërm çfarë propozojnë. Problemi është që nuk ka arritur dot akoma tek publiku. Dhe unë dëgjoj edhe analistë shumë që thotë nuk ka një alternativë, po doja nga kjo pikpamje. Po, ata kanë bërë edhe propozimin për ligjin antimafia, kanë propozuar edhe uljen e taksës për të rikthyer sërish tek taksa e sheshtë, sepse tashmë dhe Banka Botërore ka pranuar që taksa progresive nuk ka funksionuar. Problemi ka qenë në shpjegimin dhe në arritjen. Tani, unë nuk jam për gjuhët i shtriga, që ti fillon bën një listë me emra oligarkësh dhe thua këta sa të vinë pushtet, unë do t'i zhduk nga faqja e dheut. Problemi është ndryshimi i modelit, i cili çfarë sjell, që nesër nëse në karrigen e kryeministrit do ulet Lulzim Basha, ai oligarku mos jetë po prap i ulur në paradhomën e tij, mos jetë ai ulur dhe ta jetë sepse me modelin e ndryshuar, pra ti ofron një model ekonomik, thuaj si ta bëj unë këtë ekonomi konkurruese, prodhuese, që të jetë lidhur me kërkimin shkencor me teknologji të reja. Është edhe faji shqiptarëve që votuan këtë qeveri. Mbaj mend në zgjedhjet e kaluara, kryeministri doli vetëm me alternativën anti-tepsi dhe me timonierin e një timoni vetëm dhe nuk kishte program. Ishte hera e parë që Partia Socialiste nuk kishte një program të qartë. Beti, prandaj po them, tu ka një problem edhe në prezantimin. Sigurisht ka një krizë besimi, sepse si ishte tani me të drejtë, edhe kjo opozitë sotme dikur kur ishte në pushtet, ishte lidhur me këta njerëz. Në asnjë mënyrë ky argumentim nuk mund të jetë i mjaftueshëm për të thënë meqense e ka bërë dje, do ta bëj prap nesër. Nga kjo opozitë kërkohet një luftë morale, siç kërkohet morale për sistemin zgjedhor që thot tani, kërkohet një betejë morale për një program ekonomik drejt për drejt vënë përpara shqiptarëve, me llogaridhënie, me kërkesë etj, sepse po të marr, unë do ta bëj në javën e ardhshme tek Tempora, të gjithë premtimet jo të 2017-s se nuk pati, po të 2013-s, në veshmëri ende ajo. Ne do t'i 95% të shqiptarëve do t'i ulim taksat, 95% të shqiptarëve do t'i krijojmë mundësi jetese më të mirë, sot hyrë dhe pyeti, taksat janë rritur pa u përmirësuar cilësia e shërbimeve, se dakord jam dhe unë si qytetar, më rrit taksat, po kam cilësi më të madhe shërbimesh, kam mundësi, pra unë ndjej më kthehet në vlerë të shtuar të jetës së ndërkohë që flasim, protesta tashmë ndoshta është në momentet e mbylljes së saj, pasi pas 3 orësh që protestuesit kanë dalë në shesh, tashmë janë drejtuar tek selia e Partisë Demokratike që shënon, siç kemi parë edhe nga protestat e kaluara, fazën përmbyllëse të tubimit. Besoj se ta këndoj himnin zoti Paloka. Të dëgjojmë zotin Paloka, i cili do të mbajë fjalimin përmbyllës në mungesë të Lulzim Bashës. Dua t'ju përshëndes dhe një herë për forcën tuaj, për rezistencën tuaj, ju përshëndes edhe në emër të kryetarit Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha. Sot, protestën tonë e drejtuan janë kot studentët. Ata ishin ballë, ata ishin zemra e protestës. Sepse Shqipëria që ne duam, jo Shqipëria që do Edi Rama, po Shqipëria që ne duam është Shqipëria e studentëve në radhë parë. Është Shqipëria që ne duam ndërtojmë për fëmijët tanë, këtu ku jetojmë.
Pak ditë më parë, Departamenti Amerikan i Shtetit e cilësoi Shqipërinë e Edi Ramës si qendrën e krimit organizuar në Europë. Qendrën e pastrimit parave të pista, qendrën e drogës, të kanabisit dhe drogave të forta, qendrën ku krimi organizuar mblidhet për të shpërndarë më pas, jo vetëm në Europë, po si thonte raporti, deri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një raport që dikur ja kanë bërë vetëm Norjegës. Sigurisht, ne që jetojmë tu e dim shumë mirë se cili është Edi Rama. E dim cila është qeveria e tij. Prandaj jemi në shesh, prandaj jemi në protestë, derisa ai të shporet. Ne jemi të bindur. Jemi të bindur që dita që ai kryeministër që nuk përfaqëson asnjë prej shqiptarëve të ndershëm do të largohet, është e afërt. Shumë shpejt do ta shohim atë trimin, sinikun që mbledh administratën si cirk shëtitës nga Librazhdi në Vlorë dhe deri aty për të bërë gallat me hallet e shqiptarëve, deri aty për të tallur me hallet e shqiptarëve. Shumë shpejt do ta shihni se si do të marrin vrapin dhe nuk do di ku të ndalet nga urrëtia e shqiptarëve. Ka dalë e numëron sa ishin demokratët sot, sa kishte mbledhur opozita sot, sa do mbledhin nesër. Pa ai nuk kupton një gjë, ose e kupton po nuk i pëlqen. Ne do të jemi në shesh, mbase një ditë më pak se një ditë tjetër. Një ditë tjetër shumë më tepër. Pa ai duhet kuptoj një gjë, që urrëtia e grumbulluar sot në shpirtin e shqiptarëve është gjithkohën aty dhe një ditë do ta mbys. Mund vazhdoj të mbledh surrogato në parlament. Mund t'ju vej dhe emrin deputet. Mund bëj dhe palaçoligje me ta. Bëj show në atë që vazhdon të quaj parlament. Po ai është vetëm skena. Skena e çfaqjes fundit të bashkëpunimit krimit me oligark, me ajdut dhe me bashkë bozuk që hiqen aty si deputet të opozitës. Ne kemi dalë për të dhënë fund, jo vetëm aty parlamenti, po një sistemi të tërë, të korruptuar, që ka bërë të mundur të mbajnë pushtet Edi Ramën, oligarkët e tij dhe krimin e organizuar. Ne, demokrat, Lëvizja Socialiste për Integrim, Republikan, gjithë partitë e opozitës, do të jemi bashkë deri ditën që kjo qeveri do të shporret, që kjo majorancë do të marrë atë që meriton. Vendi atyre nuk është parlament, vendi atyre është në burg dhe aty do të përfundojnë. Rama ik, Rama shporu, shqiptarët nuk duhet më, fitore. Rudin. Rrëdh flamurit të përbashkuar me një dëshirë, me një qëllim, të gjitha ti duke u betuar, të rrithin besën par shpatim, prej lutheve qa i largohen, që është lindur tredhetën, kush është burë, nuk frigohet, por vdes, si nga
Të nderuar televizionistë, në mungesë të liderit demokrat Lulzim Basha, i cili ndodhet në Gjermani për të zhvilluar takime me përfaqësues të CDU-s, fjalimin përmbyllës të protestës së sotme e ka mbajtur nën kryetari demokrat Eduard Paloka. Dhe teksa do t'i uroj mirëseardhjen Roland Qafokut dhe Aleksandër Çipës, të cilët zëvendësojnë dy kolegët që ishin pak më parë, Sonila Meçon dhe Dritan Hilën, një koment të shkurtër për ditën e sotme të protestës. Vazhdon aksioni opozitar, por vazhdon edhe maratona e kryeministrit për të mos pranuar zgjedhjet parakoshme. Në fakt, po ta shikosh hol, fjala që mbajti kryeministri në parlament ishte një fjalë me dy kuptimësi. Më së pari i dha një mundësi prezencës së deputetëve të përfshirë pas largimit të opozitës natyrale nga parlamenti, për një lloj protagonizmi politik dhe për një lloj faktorizimi në të ashtu quheturin komunikim publik të tyre nga foltorja e parlamentit. Kjo është as më pak as më shumë një nojmë politike, një shenjë politike në marrëdhënie me opozitën natyrale e cila është jashtë parlamentit në aksionin e saj të protestave. Por nga ana tjetër vetë opozita përjeton, mendoj unë, një dilemë politike të saj. Një dilemë që lidhet më së pari me faktorin ndërkombëtar i cili në asnjë moment dhe prej asnjë zëri nuk e ka aprovuar vendimin politik të braktisjes së institucionit parlamentit, pra të lënies së mandateve për gjysmë dhe të daljes në një politikbërje në rrugë të madhe. Ky paradoks po bashkëshoqërohet edhe me një arsye tjetër. Sot në parlament, kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve paraqiti një situatë që lidhet me paralajmërimin institucional të tij për rrezikimin e procesit të zgjedhjeve të dekretuar nga presidenti në 30 qershor. E gjithë panorama e bërë prej titullarit të institucioneve që ka përgjegjësinë dhe tagrin ligjor për procesin zgjedhor ishte e zymt dhe paralajmëruese për riprodhim të një historie e cila nuk e nderon Shqipërinë aktuale dhe në mënyrë të veçantë nuk nderon as shumicën që qëndron në marrëdhënien institucionale të saj, dhe kursesi as opozitën e cila duket se po krijon recidivizëm politik të mëparshëm. Qafoku, ti si lexove raportin që mbajti dhe fjalën që mbajti Klement Zguri në parlament, sepse seanca e sotme ishte pikërisht për raportin vjetor të punës së KQZ-s për gjatë 2018-s. Kjo nuk është era e parë beti që kemi raporte gati pothuajse të njëjta të KQZ-s, por do thosha dy fjalë edhe për protestën sot. Në këto 3 orë, po themi, të gjitha të protestës dhe protesta e 8 e saj në pothuajse 2 muaj, ne mund të bëjmë një panoramë të asaj që ka ndodhur, që nisi me vrull, nisi me përplasje me policinë dhe me godinën e kryeministrisë, dhe sot kemi një protestë paqësore. Me humor mund të them që kur s'është Lulzim Basha nuk ka gaz lotësiellës, është hera e dytë që nuk ndodh gazi lotësiellës që policia ta përdori, por më rëndësishme se kaq dhe se kjo them ajo e faktori ndërkombëtar. Unë gjithmonë e kam shprehur këtë dhe kam bindjen që vetëm faktori amerikan, diplomacia amerikane mund të japi zgjidhje kësaj situate që kemi në Shqipëri. Për atë që tha kolegu Çipa që kryeministri fliste me dy nënkuptime dhe bëri që ta kishte opozitën në parlament ta faktorizonte dhe në një farë mënyrë ta legalizonte atë, është e vërtet, por ne duhet të kemi parasysh që opozita nuk e cakton dot kryeministri. Ajo me të vërtet ka mandatet aty, po morali i saj nuk është aty. Opozita është në rrugë dhe opozita e vërtet është ajo që ne shikojmë në rrugë. Dhe në këtë kontekst, të gjitha lëvizjet që mund të bëjë faktori ndërkombëtar, sidomos ai amerikan, sepse pritshmëritë dhe besueshmëria të paktën pikë vështrimin tim që përfaqësuesit e BE-s do ta zgjidhin këtë krizë janë të ulta, ndërsa faktori amerikan është ai që pothuajse gjithmonë ka zgjidhur krizat në Shqipëri, krizat politike, dhe këtë herë unë jam i bindur dhe kam bindje që faktori amerikan do të japi zgjidhje finale. Kryeministri me lehtësinë e jashtëzakonshme të fjalës, ashtu siç e faktorizon, siç e ti, edhe e defaktorizon opozitën ose më saktë deputetët që janë në parlament. Nuk jeni tha më të mirë se ata që kanë dalë jashtë për të treguar që unë nuk ju llogaris. Salire xhepin në herë, aq deputet janë atje. Në fakt, ata e bëri me një qëllim të caktuar politik, sepse duke dashur që ta faktorizoj prezencën e grupit të deputetëve, të cilët edhe nga pikpamja numerike mund të formsojnë 2 grupe parlamentare brenda parlamentit, pra që të ketë 2 grupe parlamentare opozitare, pavarësisht se opozita natyrale i konteston dhe i ka konsideruar blasfemik këta deputet. Kryeministri kërkon që politikisht
ta faktorizoj këtë dhe për të krijuar një diversitet midis atyre që janë brenda si opozitar dhe opozitës natyrale që është jashtë nga parlamenti. Në fjalën e kryeministrit Rama sot, kishte një element që mendoj unë se as më pak as më shumë i shërben diametralizimit të situatës. Premtimi i tij për ta nxjerrë për skrap logon e Partisë Demokratike dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim, nuk është gjë tjetër veç se janë pohimet e shëmbëllane me pohimet që bënte dikur ish presidenti apo ish kryeministri Berisha kundër socialistëve të cilët bojkotonin parlamentin. Elementet të tilla janë sjellje tradicional të konfliktualitetit dhe të spostimit të mundësisë për lojalitet politik midis shumicës që qeverisë dhe opozitës që është në braktisjen e institucionit. Kur them braktisjen, kam parasysh edhe momentin që ndonse për herë të parë ne jemi para një precedenti të pakrahasueshëm me asnjë moment të historisë parlamentare të Shqipërisë në 106 viteve të fundit, prezenca e një grupi opozitarësh deputet brenda parlamentit, të cilët janë blasfemik me linjën dhe vendimin politik të opozitës, mund të përdoret nga shumica si një alibi për lindjen e asaj që kryeministri vetë quan si opozitë të re. Por kjo, në një lloj kuptimi, nuk i shërben atij që quhet, le të themi, graviteti i brendshëm natyral që formson pluralitetin politik dhe të përfaqësimit në Shqipëri. Qafoku, kjo gjuhë e ashpër, cinike, metaforike, mund t'i vëm epitete sa duash gjuhës e kryeministrit që përdorën ndaj opozitës. Është një mënyrë për ta defaktorizuar, për ta minimizuar ato që po bën opozita me këto protesta të një pasnjëshme që nuk ndalen prej thuajse 2 muajsh që pas lënies së mandateve. Unë kam ndjekur ligjërimin politik të kryeministrit Rama edhe për shkak të studimeve të mia, nga momenti i marrjes detyrës deri më sot, ajo është një kurbë që ka psuar rritje, por në këto momente ajo është në një rënje ku nuk gjenden fraza, edhe nëse ne duam të nxjerrim një titull për lajm, nuk gjenden fraza interesante dhe më e rëndësishme fare është që nuk gjenden fraza që të habisin, të krijojnë të papriturën dhe të krijojnë një ide. Fjalë të tilla, fraza të tilla që PD-ja për skrap, domethënë jo thjesht ne do qeshnim me këtë që nuk është naive, po është një, po them, degradim edhe i fjalimeve të kryeministrit Rama, nuk është normale as për politikën shqiptare, se si mund t'i thosh skrap opozitës në momentin e kulmor, po themi, të marrëdhënieve që ai ka me Partinë Demokratike, të një krize tashmë, në momentin kulmor të krizës, kjo është e habitshme. Këshilltarët që i ka të komunikimit apo këshilltarët e ligjërimit të tij që ai nuk i ka të pakët aty, po i dëgjon zoti Rama këshilltarët e tij? Kjo është pyetje $1 milion, po edhe i dëgjon, ai ka pasur fjalime për i të vërtetës shumë interesante që unë për veten time, për shkak thash edhe të studimeve të mia, i kam grumbulluar si një nga, për shembull, disa fjalime janë nga fjalime më të mira, qoftë ato politike, po qoftë edhe ato retorike. Fjala vjen një prej tyre ka qenë ai për Mitat Frashërin, është një nga fjalimet dhe pas ullumtimeve që kanë bërë, ai fjalim është i përgatitur fjalimi për një ceremonisë për rivarimin e eshtave. Dhe pse e thash atë? Sepse e ka përgatitur vetë dhe ka ullumtuar që e ka shkruar vetë, nuk e ka shkruar askush. Domethënë, ka bërë një përgatitje që rrallë e bën dhe vetë Rama dhe kryeministrat e tjerë, po e ka shkruar vetë. Ndërkohë sot ne kemi fjalim që sa larg është atij fjalimit që mbajti për Mitat Frashin, apo dhe fjalimeve të tjera politike, apo dhe fjalimeve që ka bërë në sy të ndërkombëtarëve, si në OKB, në institucionet e BE-s e të tjera. Ndërsa fjalimi sotëm, po them, është një nga fjalime më të dobta politik që ka bërë Edi Rama. Nuk mund t'i thuash. Ishte një fjalim i aty për atyshëm, pra kryeministri nuk lexonte, fliste. Është e vërtetë kjo, por Edi Rama shfaq ato që mendon kur flet. Paktën e kështu mendon. Kështu është fjalimi. Ishte sot protesta e 9 radhës e opozitës. Teta apo e 9, s'ka rëndësi, e kemi humbur numrin tani, po ishte sidoqoftë protesta e radhës e opozitës. Nga gjithë ky aksion, mendon që opozita po del më e fortë? Që kuotat e opozitës janë rritur, do thonë ne këtë e kuptojmë. Që opozita nuk është aty ku duhet ishte, prapë edhe këtë e kuptojmë. Se kush është zgjidhja, e tha dhe kolegu Qipa, dhe unë i gjova me vëmendje dhe të gjithë të ftuar që ke pasur, dhe të ftuar të tjerë në studion e lajmeve që ti ke çdo mbrëmje beti, dhe e kuptojnë të gjithë
pjesa me madhe dhe perceptimi, dhe jam i bindur sot edhe në sondimin e IPR marketing do dali që lënia e mandateve nuk është zgjidhja e mirë dhe nuk është ajo që duhet bënd opozita. Ti protest mund të bësh edhe pa lënë mandate, mos u fut në parlament, dhe këtë e ka bërë protest model në Shqipëri për nga të qenit qendrestar, është ajo që ka bërë Sali Berisha në vitin sidomos mbas zgjedhjeve të 2001-shit. Edhe në 97, 98, 99, po sidomos mbas zgjedhjeve të 2001-shit. Dhe me baule, po themi, me çanta, me dosje, ka shkuar në kancelarit e BE-s dhe ka treguar ato shqetësime që ai kishte. Ndërsa lënia e mandateve dhe dalja në protest nuk është një gjë e madhe, nuk po bën protest të jashtëzakonshme opozita sot. Protesti ishte ajo që u ngrit nga hiri PD-ja, ajo në 97-s që nuk ekzistonte fare. Përse kauzat e opozitës ose më saktë edhe gjithë alibirat që ka për lënien e mandatit nuk kanë arritur të bindin ndërkombëtarët? Shitblerja e votës, krimi, korrupsioni, lidhjet e politikës me krimin. Janë akuza shumë të rënda këto që ka bërë opozita dhe ndërkombëtarët më së shumti duhet ti kishin mirë kuptuar ato, pastaj të jepnin dhe mbështetjen opozitës. Unë ndaj mendimin që ka pas momentet caktuara kur akuzat dhe kazuset e ngritura nga opozita, jo vetëm që kanë marrë dakordsi nga faktori ndërkombëtar, por janë bashkëshoqëruar me nisma për ndryshime kushtetuese. Kam parasysh faktin kur opozita nisi denoncimet që më pas quan dhe në amendime për dekriminalizimin e politikës në Shqipëri. Po kështu kazuset të ngritura nga opozita për rekrutimin e personave me precedent penal apo me të shkuar kriminale në administratën publike kanë pasuar me reagime pozitiviste dhe nga shumica dhe në veçantë dhe nga kryeministri dhe janë aprovuar dhe ka pas dakordsi edhe nga faktori ndërkombëtar. Por kazusi i opozitës për shitblerjen e votave në procesin zgjedhor të 2 viteve më parë është një kazus që po ngrihet në mes të mandatit. Dhe nga ana tjetër nuk u drejt peshua vendimi politik i braktisjes së mandateve me imponimin e institucioneve të drejtësisë, pavarësisht nga paragjykimet zyrtare që ka. Ishte një vendim i nxituar. Është një vendim i nxituar, i cili del nga aulat e sjelljes dhe veprimit institucional. Dhe nga ana tjetër shpërfill mundësinë e ndërhyrjes së pushteteve të tjera që formsojnë demokracinë institucionale. Për këtë arsye, opozita do të ndëshkohet nga vendimi politik i saj i lënies përgjithësisë së mandateve. Çfarë beteje në këto kushte që është opozita sot, çfarë beteje do duhet kishte dashur të bënte përveç rrugës ekstreme që zgjodhi me lënien e mandateve? Nëse opozita, sepse siç e dim, autoritetet e lidershipit saj janë duke ndjekur me konsistencë përmes deklaratave të përditshme të ashtu quajtur në dosje 338 apo 138 dhe 194, që në pikpamjen politike ato janë kazusi që do të ekspozoj dekompozimin e procesit të kryer më herët në zgjedhjet e përgjithshme. Por, çdo trajtim i një dosje apo një kazus të tillë që është në momentin e shqyrtimit nga organet e akuzës dhe që shfaqet në publik përmes selisë politike të opozitës e zhvleftëson besueshmërinë e çështjes, e procesit, e zhvleftëson edhe në faktor me të drejtën e vetvetes, por edhe me të drejtën që presupozohet se e ka përdosur pala tjetër që është në qeverisje. A ka të drejtë Partia Demokratike kur thot dhe opozita që me këtë prokurori këto dosje të rëndësishme nuk mund të hetohen? Absolutisht nuk ka të drejtë sepse reforma në drejtësi është në proces dhe ne gjithë dim që kjo reform kërkon kohë, deklarata e zëvendës ambasadores amerikane ishte shumë e qartë dhe këtu është dhe duhet bëj dhe dallimin e diplomatëve amerikanë me ata të Bashkimit Evropian dhe përfaqësuesve të tjera të vendeve të Evropës perëndimore, është një proces reforma në drejtësi që ne të gjithë kemi pritshmëri të mëdha, natyrisht ajo kërkon kohë dhe Partia Demokratike nuk mund të thotë sot apo dje, sepse edhe zgjedhja e prokurorit përgjithshëm është çështje ditësh dhe këto janë afate që ne i dinim tashmë, nuk mund të thotë sot që prokuroria është e kapur, kjo është e kapur, kjo është e kapur. Në këtë kontekst doja të thosha që më bën përqeshme dhe ato deklarata që bëjnë eksponentë të Partisë Socialiste Beti, ku thonë që opozita bën këtë sepse ka frikë nga reforma në drejtësi, në radhë parë nga reforma në drejtësi duhet të kenë frikë gjithë palët. Këta që e thonë madje këtë duhet të kenë më shumë frikë edhe se sa opozita, sepse ne kuptojmë që lufta ndaj krimit të organizuar, ndaj lidhjeve
zgjedhjeve të politikës me krimin organizuar, rreth parë janë quhet fitore kur kjo goditje bëhet ndaj qeverisë, jo ndaj opozitës. Opozita ka problemet e saj me ish ministra, me ish zyrtar të saj, që absolutisht dhe ata janë në të njëjtin nivel me ata socialistë që janë sot në pushtet, nëse kanë përlyer duart, kanë pasur lidhje me krimin apo kanë bërë abuzime ekonomike, po jo ne sot mund të themi që nuk kemi besim te institucionet e drejtësisë. Institucionet e drejtësisë nuk janë ngritur akoma. Si mund ta themi ne këtë gjë? Është një listë shumë e gjatë e atyre gjyqtarëve dhe prokurorëve që janë larguar për shkak të vettingut. Sado ne besojmë që Edi Rama pas ka ndikuar, pas ka ndikimin e tij, pas ka emëruar, pas ka bërë që të largohen, unë nuk e besoj që Edi Rama dhe Partia Socialiste të ketë atë fuqinë e madhe që të ketë ndikim te kjo lista e këtyre të larguarve të reformës në drejtësi. E kuptoj. Dhe teksa ne flasim, do doja të përcjellja edhe një tjetër lajm. Sot pamjet që vinin të drejt për drejt nga Lushnja, ku fermerët vijojnë protestën e tyre ndaj qeverisë, ndaj taksës që ka vendosur, ndaj TVSH-s, duke hedhur në mënyrë demonstrative produktet e tyre bujqësore, por ndërkaq sot është zhvilluar edhe një tjetër protest. Vonesat në hapjen e godinës së re të Fakultetit Juridik dhe Ekonomik në Universitetin Luiq Gurakuqi në Shkodër ka rikthyer në protest një grup studentësh. Ata bojkotuan mësimin këtë të mërkurë dhe protestuan përpara godinës. Jemi ndërkaq duke ndjekur edhe pamjet që kanë ardhur nga qyteti i Shkodrës. Disa prej studentëve thyen me forcë derën kryesore të godinës dhe disa xhama. Studentët kanë zhvilluar edhe një ballafaqim me rektorin e universitetit, pikërisht për vonesën në hapjen e godinës. Natyrisht të tjera detaje për këtë protestë të re të studentëve në Universitetin Luiq Gurakuqi në Shkodër do të kemi në edicionet informative në Radio Televizionin Ora. Dhe i kthehemi sërish bisedës tonë në studio me Roland Qafokun dhe Aleksandër Çipën. Çipa, do të kemi një sinjal pozitiv për procesin e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Handje ishte shumë entuziast. Ndoshta edhe mazhoranca ka përfituar nga ky entuziazëm i dieshëm. Ne duhet ta kuptojmë që vetë Parlamenti Evropian është para një procesi të ndryshimit të përfaqësuesve të tij për shkak të mandatit. Dhe situatat politike brenda Bashkimit Evropian mund të jetë të ndryshueshme. Ndërsa për sa i përket aspektit strategjik, unë mendoj që prej kohësh në për kanceleritë e Brukselit apo edhe të vendeve të tjera që kanë autoritet vendimarrës në kuadër të Evropës së Bashkuar, pothuajse kanë ndryshuar pikpamja për vonesën kohore të procesit të integrimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në ç'kuptim? Tashmë aneksimi i këtij rajoni me një rëndësi të jashtëzakonshme, që nga pikpamja gjeografike është në qendër të Evropës dhe nga pikpamja sociopolitike trajtohet sikur është në periferi të tij, është një qasje e ndryshuar më së pari nga, le të themi, nga parapolitika, nga diplomacia dhe nga interesi strategjik. Ju e dini shumë mirë që e përmendën dhe bashkë kolegët para nesh në studio, që sot në pikpamjen gjeopolitike, në raportet midis fuqive të mëdha gjeopolitike, kanë ndryshuar e ashtu quajtura harta e afërive diplomatike. Nuk shkon më Kina në dualitetin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga rajone të tjera për ta favorizuar ekonominë e vet dhe për ta konkuruar ekonominë e forcave të tjera. Po përkundrazi, siç e dini, në diplomacinë kineze sot ka një qasje shumë përafruese përmes rrugës së mëndafsht me Evropën dhe në mënyrë të veçantë ka një qasje të interesit tregtar dhe diplomatik me Ballkanin. Këto të gjitha janë vektor që ndikojnë mbi vendimarrjet e kontinentit. Me Ballkanin kryesisht me Serbinë. Jo vetëm me Serbinë, me Greqinë në jug të vendit tonë, ju e dini shumë mirë, madje politika koncesionare në Greqi në periudhën kur shpërtheu kriza e madhe, shkuan deri në kapjen e objekteve dhe infrastrukturës strategjike të Greqisë. Jashtë quajturi porti i Pireut u bë pjesë e koncesioneve kineze dhe sot ato janë. Si shpjegohet që politika shqiptare por hir edhe të asaj afrie që kemi pasur në vitet 60-70, kur u zhvillua dhe revolucioni kinez, nuk ka ditur të përfitojë nga këto marrëdhënie që ka një tradit? Nuk mendoj se nuk është mungesa e vizionaritetit për të përfituar, por shtetet vogla si Shqipëria, në kushtet kur ende nuk ka një lloj përcaktueshmërie të perspektivës gjeopolitike, ka vërtet
rreziqe dhe risje të mëdha. Mbetemi periferik. Mbetemi periferik. Së pari, në rajonin tonë, ju e dini, vetëm ditët e fundit kanë qarkulluar disa teza. Ish kryeministri i Kosovës, Bejram Kosumi, ka hedhur qasjen e tij që është brenda këtij konteksti të zhvillimeve gjeopolitike për një lloj federalizimi të shteteve të vogla të Ballkanit, siç është Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Malizi, ku natyrisht gjen ngasje për shkak se elementi shqiptar është determinant dhe shumë përcaktues. Por nga ana tjetër, vende të tjera me një lloj potence më të madhe dhe me një stabilitet institucional shumë herë më të lartë kanë krijuar një 4B shtete siç është Serbia, Rumania, Bullgaria dhe Greqia. Të gjitha këto nuk janë gjë tjetër veç se janë vektor të lëvizjeve geodiplomatike dhe politike rajonale që funksionojnë në kontekste të zhvillimeve kontinentale dhe globale. Prandaj them që sot në pikpamjen dhe në ndjenin time, si ndjekës i zhvillimeve dhe proceseve gjeopolitike të rajonit dhe në mënyrë të veçantë të hapësirës shqiptare, mendoj që edhe në Berlin dhe në mënyrë të veçantë brenda mendësisë zyrtare të diplomacisë gjermane, ka një qasje shumë parafruese me Ballkanin. Dhe për i kësaj qasje mendoj që mund të përshpejtohet i ashtu quajtur kalendari i vonuar i integrimeve të Ballkanit perëndimor në BE. Politika shqiptare është shumë e zënë duke u marrë me këto betejat e vogla dhe të mëdha në këtë fshatin ton, kështu që është pak e vështirë që të pretendojmë të përfitojmë nga këto projektet e mëdha të gjeopolitikës. Në fakt ajo që tha Han është goxha entuziaste, unë çdo shqiptar besoj do ta priste këtë edhe ata që janë kundërshtar të mëdhenj të kryeministrit Rama dhe të kësaj maxorance, megjithatë është për tu parë sepse ka zhvillime vetë në BE dhe kjo na bën të jemi skeptik. Raportet e tjera për luftën ndaj krimit organizuar, ndaj korrupsionit janë jo shumë inkurajuese, janë me nota negative. Departamenti Amerikan i Shtetit i vulën raporteve negative që vinë për Shqipërinë. Është ndoshta dokumenti më i rëndësishëm që pasuron. Dhe është goditja më e rëndë që ka marrë maxoranca në këto 6 vjet. Fraza tashmë kemi shumë për të bërë, por në fakt këto raporte tregojnë që çfarë ke bërë, nuk duhet të ekzistojë më. Në disa drejtime kjo maxorancë lë shumë për të dëshiruar, në disa drejtime që sidomos ato edhe ajo raporti i fundit ose parashikimi i Bankës Botërore është dekurajues dhe kjo është një problem akoma më i rëndë sepse lidhet me ekonomia, të gjitha edhe mund të falen mbeti, po ekonomia nuk të fal. Dhe në momentin që ekonomia mburren shikoj i dëgjoj, të gjithë i dëgjojmë përfaqësues të maxorancës ku thonë rritja 4%, po 4% çfarë është 4% e Shqipërisë? Dhe kjo 4% nga se ka ardhur, ku janë fushat që ka ardhur kjo rritje dhe me 6 milion turistë që vinë kushurinë tanë, vëllezërit tanë, motrat tana vinë të shikojnë babi dhe mami dhe llogaritën për turistë, nuk ka më mburje, domethënë është bërë mburje qesharake. Edi Rama dhe kjo maxorancë po vuan, unë kam thënë sindromin e mandatit dytë. Asnjë forcë politike në Shqipëri mandatin e dytë nuk ka qeverisur, jo vetëm si mandati i parë, po si, do të them, po themi në kompleks të gjithë kohës që ata kanë pasur për të qeverisur. Dhe kjo maxorancë vitet kalojnë, koha kalon, është në mes të mandatit, në mes të vitit në mes të mandatit të dytë. Atëherë teksa flasim, zonja Rudina Hajdari është rikthyer sërish për herë të tretë në mos gaboj foltore së parlamentit. Ta dëgjojmë se përse po flet dhe kthehemi dhe e komentojmë në studio. Që të shtohet një pikë këtu, pika 4, shtohet pika 4 me përmbajtjen si vijon. Pranë komisionit të caktohet në cilësinë e vëzhguesit përfaqësuesi i partisë më të madhe të opozitës së PD-së, sipas rezultatit të zgjedhjeve për Kuvendin etj. Tani përfaqësuesi i PD-së nuk është këtu. Nuk është më legjitim apo jo? Këtu ka deputet të rinj. Tani prisni që të formohen grupet parlamentare dhe hajde, ne do bëjmë kërkesën tonë, sipas nenit këtu, do bëjmë kërkesën tonë me 7 deputet që të ngrejmë një komision posaçëm dhe të shqyrtojmë në konferencën e kryetarëve sipas propozimeve tona se çfarë do ndodhi në këtë komision. Pra, unë e di që ju keni, domethënë, e doni ta bëni këtë shpejt, por kjo nuk bëhet në këtë lloj mënyre tani. Siç doni ju dhe të flisni këtu, vini këtu dhe flisni me opozitën jashtë, flisni me kodet këtej
këte flisni se nuk doni këtë, këte flisni se ata e kanë fajin, këte... Të me thënë, ju lutem shumë, unë ja kuptoj shumë mirë kodet me njëri tjetrin. Edhe i di shumë mirë që bëni dhe takime jashtë Shqipërisë, edhe diskutoni se çfarë do ndodhi, si do ndodhi, kuj do t'ja plotsoni qefet, por unë këtu nuk kam ardhur të bëjmë fasade asnjërit, as e jush, po das ish opozitës. Unë kam ardhur këtu me parime dhe do vazhdoj të luftoj për parimet e mia. Unë dua një sistem tjetër. Ti hapim rrugë